Që programin People një tjetër ditë, në fakt vazhdojmë ende që jemi në një situatë ku deklarata e kryeministrit Rama pikërisht në Organizatën e Kombeve të Bashkuara vazhdon ende që të marrë vëmendje, jo vetëm në Shqipëri, jo vetëm brenda komuniteteve, por ndërkohë dhe jehon ndërkombëtare. Do kemi mundësi që ndalemi pak se çfarë kanë shkruar gjithashtu mediat franceze paralelisht, ndërkohë që gjithë ky lajm vazhdon ende që të shpërndahet nga New York Times e drejt mediave më prestigjioze në Francë, të cilat thonë se një guxim dhe një ambicie e kryeministrit Rama duket se do të krijojë një shtet sovran Bektashi. Urdhri Bektashi, pikërisht bisedën që kemi bërë edhe ditën e djeshme në programin People, por gjatë gjithë kohës në Euronews Albania. Në fakt, panelet ftuar do të kemi në pjesën e parë jo vetëm këtë, por kjo deklaratë, ky moment nga komunitetet të ndryshme fetare duket se kanë nxitur dhe komunitetin musliman shqiptar që të ketë një protestë, një protestë e cila do të mbahet pikërisht në këto momente në orën 5, kështu duket se është bërë dhe njoftimi nga vetë përfaqësuesit e komunitetit. 12 shtatori ka qenë dhe dita ku vetë presidenti i Izraelit ka bërë takimin pikërisht me përfaqësues të komunitetit. Përfaqësues të cilët duket se a ka patur një ndodhi, a ka patur një njohuri ndoshta për krimin e shtetit Bektashi. Atë çfarë duket se ka prezantuar dhe kryeministri Rama mbetet për ta diskutuar. Por duam që të shohim pak edhe se si do të jetë gjithë atmosfera live në protest e cila pritet që të ketë sot. Do kemi mundësi të bëjmë një raportim në koreale, personazhet që do të jenë aty a janë grumbulluar ende, a do të jetë një tur me madhe e cila do të protestojë dhe si do të shkojë e gjithë rrjedha ditën e sotme, por jo vetëm, edhe në ditën vazhdim, sepse duket se kjo bisedë do të zgjasë gjatë. Detajet të cilat për t'i rikujtuar dhe njëherë u ndanë edhe në median e New York Timesit, pikërisht se do të ketë një pasaport, do të ketë një pasaport për gjithë besimtarët të cilët do të jenë brenda këtij shteti sovran, do të ketë shërbimin e saj sekret, do të ketë mundësi që gjithë secili të mbajë ndoshta dokumentin e verifikimit, por duket se nuk kemi një deklaratë mirë filli nga kryegjyshi i urdhrit të bektashime që është dhe Baba Mondi. Mbetet dhe pritet që të shihet se si do të jetë reagimi i kryeministrit Rama. Ka patur vetëm ditën e djeshme një postim të tij të një libri apo studimi të grumbulluar në rrjetin social X, ku duket se ngacmoi po përsëri në lidhje me idenë e krijimit të rregullit edhe të shtetit sovran Bektashi. Do kemi mundësi që ndalim pak edhe tek ajo çfarë ka shkruar mediat në Turqi, si e kanë pritur ato këtë reagim. Paralelisht kishim ndërkohë në Shtetet Bashkuara të Amerikës një takim të Erdoganit me kryeministrin Rama, po ndërkohë nga ana tjetër të gjithë duke njohur ndoshta edhe për shkak të përqafimit si shteti ku në fakt feja zyrtare është ajo muslimane, islame, në Turqi ka patur reagime gjithashtu shumë të forta edhe nga Turqia. Mediat kanë shkruar atje, do kemi mundësinë që të lidhemi pikërisht me gazetarët cilët do ta tregojnë më shumë. Vatikani i Tiranës, Bektashin të Turqisë kundër, shteti fetar s'mund të ekzistojë, këto kanë qenë edhe komentet. A do të nxis kjo iniciativë për të patur një tolerancë fetare në fakt një zhurmë të madhe apo dhe protesta nga komunitetet e tjera? Duket se analistë të ndryshëm, ekspertë të sigurisë kanë komentuar se nuk nxit një lehtësi apo një bashkëtesë fetare, ashtu siç Shqipëria e ka patur emblemën e saj kryesore në lidhje me bashkëpunimin fetar, por kanë nxitur protesta dhe reagimet forta. Ndërkohë, do kemi mundësi të ndalemi në pjesën e tretë tek një aktualitet shumë i rëndësishëm edhe sot e kësaj dite. 3 vite që nuk kemi një përditësim në fakt të barnave të cilat duhen që të rimbursohen. Çfarë ndodh konkretisht në Shqipëri? Pyetësorë të cilët pyesin qytetarët apo që ka reagime se 40% kanë të papërballueshme për të marrë dozën e tyre të nevojshme apo ilaçet në përditshmërinë e tyre për sëmundje të cilat janë kronike. Si funksionojnë këto ilaçe të rimbursueshme, cilat janë rregullat e tyre, si mund të përfitojë kryesisht një pensionist, por jo vetëm. Ndoshta fokusi është tek pensionistët sepse pensioni i tyre është i ulët për të përballuar jetesën e përditshme dhe sigurisht edhe ilaçe të cilat duhet të rimbursohen nga shteti, është një detyrë e saj, por her pas here këto ilaçe apo këto vlera të cilat janë të lidhura me shëndetësinë, nxisin edhe shqiptarët që të largohen. Ka nga ata cilët kanë pasaporta dyfishta pikërisht për të mbuluar pjesën shëndetësore, po do ta diskutojmë në pjesën e tretë dhe në pjesën e fundit do kemi mundësi të ndalemi tek një personazh ashtu siç i takon dhe programit People, ku një personazh i cili është bërë goxha i njohur dhe viral në Greqi për pasionin e tij të ndryshëm që e ndan edhe në rrjetet sociale. Kështu që biseda do të kemi gjata, do të shohim pak se si do të jetë edhe ritmi i programit, po edhe i protestës pjesën e parë, e hapim direkt me siglën, ky është programi People.
Mirë është momenti që të nisim pak me pamjen se çfarë po ndodh në këto momente në protestën ku komuniteti musliman duket se ka reaguar. Jemi me Enkeleda Memën, shohim një mbrojtje ndoshta nga forcat e policisë. Enkeleda, mirë se vjen. Je në këto momente aty ku po zhvillohet edhe protesta. Është bërë një njoftim për protestë ditën e sotme në orën 5. Më thuaj diçka më shumë. Ku është bërë njoftimi zyrtar? Ku shpritet që të jetë në këtë protestë? Përshëndetje Flori, në fakt njoftimi zyrtuar është bërë nëpërmjet kanale të ndryshme të gazetarëve, por edhe në rrjetet sociale. Janë 6 organizma të ndryshme, organizma fetare dhe i përkasi besimit musliman, për është me Xhlis, Tumet, Thirrja në Mirësi, Unioni Shqiptar i Teologëve, Palestina e Lirë, Qendra për Kulturën Islame dhe Evropiane. Është një protestë e cila është thirrur pikërisht para komunitetit musliman shqiptar. Në këto momente që komunikojmë drejt për drejt së bashku, nuk ka nisur ende, pra përfaqësuesit apo mbështetës e këtyre 6 organizmave të besimit musliman, pra ti islam, ende nuk janë mbledur në sheshin para komunitetit musliman shqiptar. Forcat e policisë ndërko Flori janë vendosur në të gjitha anët e mundshme për të siguruar mbarvajtjen e protestës, edhe rruga që ndan komunitetin musliman shqiptar me atë të parlamentit shqiptar është e mbyllur, pra nuk lejohet televizia e mjeteve, por t'ju dhënë të gjithë hapsirën e mundshme protestuesve të kësaj dite. Duket se çështja kryesore për të cilën ata kanë thirrur protestën, ka njerëz në Kanada, kanë mbritur njerëzit, takim që presidenti i Izraelit po se shoh që pak njerëz kanë mbërritur, siç duken edhe nga këto plane të drejtë për drejta, janë disa qytetarë që janë mbledhur. Në këtë moment jemi ende tek procesi i organizimit. Ja do të shohim disa nga tabelat Flori që shkruhet, për shembull ndalo bombardimin në Gaza, ashtu nga tabelat që protestuesit do të mbajnë. Amnesty International në raporti që ka nxjerr Izraeli kryer në Gaza krime kundër njerëzimit, akte të ndaluara nga statusi i Romës dhe konventa e partitit, zullumi dhe barbarisë nuk do t'i shtrëngojë dora Fethullah Gülen, pengmarrësi KMSH-s. Janë disa nga tabelat apo titujt apo protesta që këta qytetarë do të zhvillojnë përballë komunitetit musliman shqiptar. Po të thoja pak më parë që pjesa e parë e protestës ka të bëjë në fakt me një vizitë të presidentit të Izraelit, Isaac Herzog, ai ka patur një takim me nën kryetarin e komunitetit musliman shqiptar dhe po aq edhe me kreun e besimit të Bektashinve, atë që ne e njohim si Baba Mondi. Pyetja që do drejtojmë protestuesit është A ka ndonjë informacion se në fakt cilat kanë qenë arsyet pse këto takime nga vet presidenti i Izraelit? Në fakt kjo është... Nuk e di nëse e kam në këto momente e Enkeledën, pra duket se po bënim në fakt një pasqyrim të gjithë situatës, aty ku pritet që të kemi edhe protestën e cila do të mbaj sot në orën 5, si që nga prezentoj edhe Enkeleda, duket se janë organizata apo grupime të besimit islam të cilat kanë bërë thirje në rrjetet sociale për të protestuar sot pikërish për para komunitetit musliman në Shqipëri. Në fakt një, po lexonim disa prej pankartave, ku duket se pankartat referohen për situatat të ndryshme, për luftën në Gaza, për ngjarjet të cilat janë duke ndodhur, sigurisht për grupimet guleniste, ku duket se është etiketuar drejt për drejt se këto grupime guleniste kanë kapur komunitetin musliman shqiptar. Në fakt, temat të cilat kanë qenë her pas here të nxeta. Enkeleda, po, je përsëri me mua. Shohim që kemi një grupim të policisë, një rrethim të vendit ku edhe do të protestohet, besoj për çështjet e sigurisë, po. E lam bisedën bashkë tek arsyeja e takimit të presidentit. Po. Policia krejt normali si në çdo protest, policia është gjithmonë aty dhe madje edhe drejtori i policisë së Tiranës, Tonin Vocaj, ndodhet diku në distancë për të parë gjithë protestën, për mos patur akte të dhunës, për mos patur vandalizme e për mos patur edhe përplasje mes protestuesve dhe ndoshta. Ai shojmë shpesh Enkeleda që Vocaj vetë të jetë prezent në protestat të tilla? Është e zakonshme, Tonin Vocaj pothuajse në të gjitha protestat që janë zhvilluar kohët e fundit, ka qenë gjithmonë prezent aty. Është një lloj për të qenë dëshmitarja saj çka ndodh, për shkak se shpeshherë në media dalin informacione të ndryshme, informacione edhe shpeshherë të pasakta, por sigurisht edhe të sakta, dhe Tonin Vocaj është për ta dëshmuar vetë aty dhe sigurisht për t'u dhënë edhe për t'u përgjigjur interesit të gazetarëve mbi çdo incident apo ngjarje që mund të ndodhë. Dalim të arsyet. Kapisa që po diskutonin par më pak, arsyeja që këta
protestues kanë dalë sot është pikërisht për të marrë një përgjigje përse nën kryetari i komunitetit musliman shqiptar dhe po aq edhe kreu i gjyqshatës botërore të Bektashive Baba Mondi janë takuar me presidentin e Izraelit. Pra ende sot ne nuk e dim cila ka qenë arsyeja e qëllimit dhe çfarë është diskutuar mes presidentit të Izraelit dhe dy përfaqësuesve të besimit islam. Kërkoj një pyetje për këtë. Po aq Flori, kjo nuk do të jetë çështja e vetme për të cilën ata sot do të protestojnë, do të jetë pikërisht ai propozim i kryeministrit Edi Rama për krijimin e një shteti sovran të urdhrit Bektashi. Deri më tani ne do duhet në fakt të presim edhe qytetarët të kryen protestën e tyre, të bëjnë ligjërimet e tyre, deklaratat e tyre. Deri tani kemi një shprehje kundër. Pra kjo pjesë e këtyre qytetarëve që janë mbështetës e përfaqësues të gjashtë të shoqatave të cilët përmendëm pak më parë, janë shprehur kundër propozimit të kryeministrit Edi Rama për të krijuar një shtet sovran. Këto shoqata, janë të njohur nga komuniteti musliman në Shqipëri, pra janë shoqata zyrtare, janë shoqata të cilat njihen nga grupimet ose brenda sekteve islame. Shiko, këto janë shoqata, janë organizma të cilat funksionojnë si në vendin tonë dhe në shumë vende të tjera. Jo domosdoshmërisht komuniteti musliman shqiptar duhet i njohë këto organizma. Por këto janë organizma të cilat janë thellësisht fetare dhe i përkasin thellësisht besimit islam, të cilët kryejnë aktivitetin në Shqipëri për çështje të ndryshme, për çështje arsimimi, vullnetarizmi, shpërndarje të besimit islam dhe shumë çështje të tjera që lidhen sa sociale ashtu dhe ekonomike. Do ishte mrekulli nëse do kishin disa prej opinioneve të atyre të cilët janë mbledhur në këto momente për ta treguar më shumë si për njoftimin e protestës dhe pse, cila është arsyeja që ata janë aty. Nuk e di, a kanë ardhur dhe organizatorët apo jo? Ja. Po. Do të shvendosemi. Përshëndetje, për çfarë protestoni sot? Unë nuk e quaj proteste, quaj tubim për të solidarizuar me poplin viktim në shtëpin e vetë, në trojët e veta, poplin palestines, sidomos në Gaza. Dhe por i shkruajmë historinë, ne shqiptarët kemi qenë gjithmonë në anë e dur, ashtu si që vepruam në luftë në dytë botërore që mbrojtëm hebrejt, për shemë unë jam nga Berati, dhe vetëm Berati shpëtoj 605 hebrejt. Po, kjo është një arsye. Një arsye dyta, ju në protest keni njoftuar që do të kërkoni logari, le ta themi, përse në kryetari i komunitetit musliman shqiptar është takuar me presidentin Izraelit. Çfarë dyshoni ju në këtë takim? Çfarë pretendimi keni ju për këtë takim? Kjo është për t'u lënë organizatorëve. Unë jam pjesëmarrës dhe shpreva mendimin tim se për çfarë marr pjesë në protest, pastaj se çfarë do t'i thuhet KMSH-s, për çfarë ka shkelur rregullin dhe ligjin, ajo është fare e qartë sepse nuk mund të jepet dora një presidenti të një vendi që sot konsiderohet. Pse protestojnë tani Enkelida? Pse tani? Pse pikërisht në këtë moment? Ka shkelur ligjin, ka kryer genocid. Dhe nuk mund të jepet dorë, ashtu siç ka ndodhur edhe më përpara. Ka një arsye pse ju e zhvilloni këtë protestë? Në fakt nuk është protesta juaj e parë, ju keni zhvilluar disa protesta në sheshin në Skënderbej, në Muzgaboj, edhe në sheshe të tjera. Sot ka një arsye, a lidhet kjo me propozimin e Edi Ramës për të krijuar një shtet sovran të urdhrit Bektashi? A janë të lidhura këto gjërat? Shko, si shqiptar dhe si musliman, unë nuk është se jap shumë jehon ignorancës, e është një ignorancë, edhe unë nuk mbështetem, nuk mere me ignorancët që ndodhë në Shqipërin, ndash në qeveria, ndash në njerës që e mbështesin ignorancët. Këtu kemi ardhë për një kaus të drejtë, edhe për të kaus, besoj se duhet bashkojmë i gjithashtu si që kemi berë gjithmonë. Do të vazhdoj protestën djali? Është vërtet, duhet jemi gjithmonë. Shtetin, kjo është thjesht, nuk kemi me qatë meremi, si s'po e njëri sytë këtyre me, politikë se u lodhëm nga këta, pipi, gjakun s'kemi me gjak, shu që çfarë ndodhë, anë i thë, hajtë kryojmë një zhurëm, edhe të talemi, por ne këtu kemi ardhur për seriosisht, jo për talëm. Pra Flori, qytetarët e konsiderojnë propozimin e Edi Ramës. Njëri prej tyre, duhet ta themi, njëri prej tyre. Nëse kemi dikë tjetër aty prezent, do kishte qenë mirë. Po. Sigurisht. Sepse opinionet janë ndërmë të ndryshme. Ja do të marrim një zotëri këtu. Përshëndetje. Për çfarë protestoni sot? Ne sot protestojmë para për takimin e nën kryetarit selisë komunitetit musliman të Shqipërisë me një kriminal lufte. Isaac Herzog, presidenti i Izraelit, i cili është përgjegjës të paktën për vrasjen e 25.000 fëmijëve të vegjël, foshnjave, i cili thonë, shkote Amaleku dhe vrit pa mëshirë, fëmijë, foshnja gjiri. Të të bëj një pyetje, ju jeni musliman për musliman. Do me thënë, qëfar është ndryshimi mes jush dhe drejtuesve të komunitetit musliman shqiptar? Do me thënë, ju jeni kundër takimit me presidentin e Izraelit, ndërko ata e kanë takuar. Do me thënë, cilën pjesë të fesë musliman e prezentoni ju në këtë rast? Cilën neve, në qëse nuk jemi ne, nuk janë këto.
se jemi neve pa janë këto. Në mënë këto cilin përfajsojnë. Në qovë se këto janë kryetarë dhe përfajsojnë musliman, ta musliman nuk i përfajsojnë. Atyre le të shkojnë në një gjungël dhe të bohen kryetarë atje. Se këtu ku ka njerës, ne jemi kundra atyre ideve. Se mendon zotria se kanë takuar presidentin e Izraelit? Nuk konsultohen as një lojgjoje dhe nuk na përfajsojnë dhe nuk janë gjithë përfshirës. Unë jam imam. Këti ndonjë dyshim se është takuar me presidentin e Izraelit? Pa, çfarë dyshimi ke? Një dyshim, këto kanë pa aftësi e para. Do më nuk janë të aftë për drejtu. Sepse po tjeti aftaj për drejtu... E njëmë që është e drejtimi, dua një dyshim konkret. Çfarë mendon ti që është biseduar dhe folur? Qa dyshimi këtë? Dyshimi tjetër janë që këto përfaqësojnë organizatën terroriste të Fethullah Gülen-it. Edhe si një organizatë e tillë nuk e kanë primare çështjen e muslimanëve, as nuk ju dhem zemra për vrasjen e fëmijëve dhe të muslimanëve atje. Sepse këtyne ju intereson thjesht karrigja, ju intereson thjesht posti dhe nuk ju intereson feja. Se po t'ju intereson të feja, nuk bashkëpunoj në atë formë. Unë falenderoj, si kishën katolike, mediat... cilët nuk ishin po, përsen, dhe kishën ortodoxe, po. Dhe turp t'ju vi këtyre të cilët na përfaqësojnë neve, po unë po e themi publikisht që këto nuk na përfaqësojnë, këto përfaqësojnë vetëm veten e tyre, edhe ai duhet t'japi dorëheqje automatikisht, bilosh turp se duhet ta kishte dhënë dorëheqje. Media ndërkombëtare kanë shkruar që takimi mes përfaqësuesve të komunitetit musliman dhe presidentit izraelit ka të bëjë me një propozim që lidhet me kryeministin Edi Rama për krijimin e shtetit sovran të Urdhrit të Bektashit. Ju si besimtar musliman dhe si praktikant, sepse kjo duket edhe nga pamja juaj jashtme që jeni një praktikant i fesë muslimane. Imam. Keni një dyshim mbi këtë? Ose bie dakord nëse do të krijojë një shtet i tillë sovran? Do të binte dakord zotria? Okej, okay, mirë. Ndërkohë që përgatitet edhe një herë lidhja me Enkeledën, pati një shkëputje. Më ndihmo regjia, e kemi apo jo? Kjo i shkrepet në kokë ndar kryeministrit apo se si i bën ai punët ai i di? Por edhe ai duhet ditë njëjtën gjë se përfaqëson popullin shqiptar. Edhe kjo tokë nuk është toka e tij që mund t'ja japi kujt doj apo sa herë ti tek të bëj një shtet, sepse shteti është sovran. Është i paprekshëm, sepse kushtetuta ka ligje, edhe nuk mund ndahet, është i pacënueshëm shteti dhe ne si musliman patjetër që do të jemi në mbrojtje të shtetit, se ju e dini mirë se kanë qenë patriotët shqiptar, hoxhallar dhe musliman. Pra ju jeni kundër propozimit të kryeministrit Edi Rama? Pa diskutim që jemi kundër. Okay. Mirë. A ne nuk e dim se çfarë fshihet pas asaj, nuk e dim se si... Do t'ja lem Kosta zbulojnë, se për momenti nuk e kemi asnjë këtë informacion. Okej. Të falenderoj. Po Flori. Enkeleda, nëse do të gjejmë dikë tjetër për të patur sa më shumë opinione, do të ishte e rëndësishme, ndërkohë që Enkeleda na siguron një tjetër bisedë ndë mes protestuesve përpara edhe komitetit dhe komunitetit musliman në Shqipëri, është momenti që të flasim pak me Bora Zukalin, pikërisht gazetarin të cilin e kemi në lidhje në këto momente. Mirë se vjen Zukali. Çfar ka ndodhur konkretisht? Si është komentuar në mediat turke pikërisht kjo deklaratë e kryeministrit Rama në organizatën e kombeve të bashkuara? Përshëndetje nga Stambolli, vetëm dua të ju lajmëroj, zëri shumë i dobët po vjen nga... Pa tjetër, do jetë regjia që do të ndihmoj për çdo gjë. Atëre unë të të vazhdoj, sa ti kuptoj ato pyetjet tuaj. Mm-hmm. Unë në Turki i kemi lexuar edhe lajmet edhe çdo gjë, vetëm dua të fillimisht të vazhdoj kështu. Der 1930 në Turki ishin aktive të ketë edhe të gjithë ato gjarat e nevojshme për besimin për Bektashian. Edhe Atatürk-u në atë kohë kure mbylli këto të ketë edhe zavijet për të bënte një revolucion, në atë kohë ishte me origjinë nga Kolonja, kryegjyshi bektashizmit në Haxhi Bektashveli, afër Ankarës. Ai të gjithë ato gjërat e nevojshme nga Tekeja i mori. Qartë, Bora, më dëgjon? Nuk e di nëse më dëgjon. Më dëgjon, je me mua? Pak vështirë, ju lutem regjia, më ndihmoni pak që të kem një lidhje, një audio më të mirë me Borën në këto momente. Nuk e di nëse më dëgjon mirë. Pra, për ta kuptuar pak, çfarë është thënë këto ditë në mediat në Turqi?
Pra përpara se të kalojmë tek detajet historike, çfarë kanë thënë mediat në Turqi? Juve nuk i marrë vesh asnjë. Okej. Dakor, mirë. Do bëjmë edhe një një tjetër provë ndoshta nga për shkak të lidhjes, ndërkohë që jemi në kohë reale me pamjet, nuk e di nëse e kam Enkeledo në këto momente në lidhje, jemi në kohë reale me pamjet se çfarë po ndodh në këto momente me protestën nga përpara komunitetit musliman të Shqipërisë, aty në fakt shumë pranë edhe parlamentit, shohim njerëz se cilët janë me pankarta, është bërë një njoftim sot nga organizata të ndryshme të besimit islam se do të protestonin pikërisht përpara komunitetit musliman. Vetëm 3 orë përpara kësaj proteste ka padur në fakt një njoftim të tillë mes gazetarëve, janë organizata nga më të ndryshme. Duket se fokusi i kësaj proteste është pikërisht tek jetët, ndoshta që tek ngjarja e cila ka ndodhur edhe në Gaza, tek lufta e cila është në Gaza pas takimit të presidentit izraelit me përfaqësues të komuniteteve fetare edhe në Shqipëri. Kjo është shumë e rëndësishme për të ndalur sepse ky takim ka qenë në 12 shtator, ndërkohë që protesta organizohet ditën e sotme. Një protestë ku pritet që të ketë një numër besimtarësh të besimit islam apo ndoshta dhe mbështetës të atyre të cilët duan që të ketë një pushim të luftës në Gaza për jetët e humbura atje, një luftë e cila duket se ka nisur që nga shtatori pikërisht mes dy grupimet terroristë Hamasit edhe Izraelit. Çfarë ka ndodhur konkretisht, ndoshta për të bërë edhe një rezime, duket se ka qenë shtatori pikërisht ku nisi edhe ky sulm, një sulm e cila mbetën të vdekur jetë njerëzish. Më pas gjërat e skaluan, ngjarja vazhdoi ende që të precipitonte. Tashmë kemi një situatë e cila nuk është fort e këndshme me viktima dhe ngjarje të her pas hershme të cilat kanë cënuar ndoshta dhe paqen botërore. Sigurisht që komentet kanë qenë më të ndryshme, liderat e botës janë futur në biseda kush e kush do të mbështesë ndoshta në këtë situatë ku tensioni vjen nga lindja dhe komentohet edhe në Kombet e Bashkuara. Ndoshta ky ishte momenti e cila nisi dhe komentin e kryeministrit Rama pikërisht në lidhje me krijimin e një shteti sovran të urdhrit Bektashi. E kemi edhe një herë Enkeledën, më konfirmojnë nga regjia. Enkeleda, vazhdon Enkeleda që tjetë në lidhje me mua, po jo, regjia të lutam. Po, Flori. Enkeleda, një mendim tjetër, kush është me ty aty? Po, të dëgjoj, Flori. Flori, të lutam edhe një herë? Po, një mendim tjetër të qytetarëve të lutem në protestë, Enkeleda, për të patur sa më shumë edhe një panoram të arsyeve se përse po protestohet. Sa më shumë zëra, sa më shumë mendime, shumë zëra, opinione. Dhe ndërkohë na ndihmon dhe operatori me pamje nga momentet e protestës, ë? Po. Nuk është se ka marrë si një përfaqësues i komunitetit musliman. Nuk ka marrë dhe vetëm për arsyeun që qëndroi kundër këtij gjenocidi që është kryer nga shteti izraelit për gati një vit. Edhe jam protest tani sot, jam. Pra ti je një qytetar i thjesht dhe nuk je një praktikant. Ku jeton djali? Jeton Tiranë, jeton jashtë Tiranës. Jam marrë thjesht një qytetar i thjesht, nuk e quaj veten si një përfaqësues komunitetit musliman, që me thënë drejtën edhe një farë mënyre e kuptoj edhe indignatën e tyre që ata si komunitet ndjehen poshtruar pasi përfaqësues të tyre kanë dalë në krah të politikanëve izraelit që kanë ardhur këto kohë të fundit dhe me në krah kryeministrit Rama. Dhe kjo është, unë mendoj që shteti shqiptar duhet marrë një qëndrim të hapur kundër shtetit izraelit edhe në qos në kostën që mund të vinë nga pas, që mund të jetë ajo kostë. Të lutem, a pyet pak djalin nga është Enkelida. Që mund të kemi në besojnë e zemërime nga vendet përëndimore. Ti besojnë nga Tirana? Po, jetë këtu në Tiranë. Jeni në Tiranë, prandaj i bashkuar dhe protestës. Është nga Tirana, Flori, besoj se pjesa më e madhe e protestuesve duhet të vinë nga Tirana, për shkak edhe të orës së vonë. Do të tentoj një zonjë një herë. Po, të lutam, mendimin e një zonje. Po. Për çfarë protestoni sot? Për Palestinën. Pse? Se po bën shumë të padrejta. Për Palestinën, po vriten shumë kalamaj. Si e vlerësoni të gabuar takimin që ka pasur në kryetari i komunitetit të musliman shqiptar me presidentin e Izraelit? Sepse po mbështetë Izraelin. Prandaj, ne jemi sot këtu. Si e kanë marrë njoftimin? A janë praktikant të fesë islame? Praktikant e fesë Jeni praktikant e fesë muslimane, apo jeni thjesht një qytetar i thjesht? Jo, thjesht një qytetare. Si e kanë marrë njoftimin? Okej. Protesta ka pasur edhe një arsye tjetër.
Enkelida. Protesta ka pasur edhe një arsye tjetër, që thuhet që kjo protestë ka në thelb edhe krimin e shtetit sovran të urdit të Bektashiut. Ju jeni pro, i keni marrë informacion për këtë, jeni kundër? Po kundër jam. Po ka një arsye pse? Se kundër po, po ka një arsye pse? Arsyen e din gjithë. Ska shtet kundër brenda shtetit. Okej. Okay. Një qytetar tjetër. Shumë faleminderit. Të lutem. Do të pyesim disa të rinj të tjerë të cilët i kemi pyesim dhe pak nga e kanë marrë njoftimin se kjo është shumë e rëndësishme për të kuptuar edhe ne. Po. Pra është një njoftim vetëm nga mediat, është një njoftim sepse janë besimtar të një xhamie. Janë vrarë në Gaza. Po. Si jeni njoftuar për këtë protestë? Ngrej pak, lutem. Si jeni njoftuar për protestën? Ne kanë njoftuar vëllezrit tan. Ne kemi, domethënë, është obligimi jona si besimtar musliman që jemi të gjendemi pranë vëllezërve në këto kohë, në këtë kohë të vështirë që na gjendet. Ju protestoni vetëm për atë çka po ndodh në Gaza apo po protestoni edhe për takimin që presidenti i Izraelit pati me përfaqësuesin e komunitetit musliman shqiptar? E keni protestën e dyfisht? Ne po protestojmë për Gazën, për vëllezërit tanë që po vuajnë shumë në këtë situatë që po ndodhet, edhe për gjendjen aktuale që po ndodhet me KMSH-n tonë që çfarë është gjendja aktuale e KMSH-s sot? Dorën, domethënë që ka kryeministri që ka dhënë dorën kryeministit të Izraelit e këta që po mbështesin. Ata është kjo situata. Që edhe neve duam që tregojmë që neve jemi kundra, domethënë. Do ta vazhdojnë këtë protestë. Pra çfarë presin për të kuptuar pak Engelida, çfarë pret djali nga gjithë kjo protestë? Nuk kemi asnjë lloj lidhje me këta. Kjo është e gjitha. Kur ju thoni nuk keni asnjë lidhje me këta, dua të kuptoj. Çfarë ndryshojnë muslimanët aty nga ju muslimanët që jeni këto? Për të kuptuar dhe këtë ndarjen dhe këtë protestën që është bërë. Inshallah, si jemi dhe akord me shtërngimin e duarve që japin jahudve, japin jahudit, në më dhe që ka duke filluar që ka kryeministri jonë edhe KMSH-ja. Nuk jemi dhe akord për këtë loj. Bie që edhe ata janë me ata. Nuk është era parë që ju protestoni, unë kam ndjekur disa protesta të juaja në disa sheshe të Tiranës, por çfarë prisni ju nga këto protesta dhe sot konkretisht çfarë prisni? Ne presim të tregojmë, të japim atë, domethënë të përçoni mesazhin tuaj. Të mesazhin ton si besimtar që jemi. Që nuk kemi lidhje me këta. Kjo është e gjitha. Edhe inshallah po bëhet më mirë. Falenderoj. Flori. Po. Do të pyesim një tjetër qytetar? Po, të lutem. Duket Flori që kemi një situatë. Ndërkohë regjia mund të më konfirmojë nëse kemi edhe burrën në lidhje apo jo për të. Po. Po, të lutem Enkelida. Shoh edhe disa të rinj të cilët janë protest. Po. Po çfarë protestoni sot? Po ju. Ka dhe qytetarë të cilët nuk duan ta shprehin mendimin e tyre se cila është arsyeja që protestojnë sot. Po. Le të pyesim tjetër qytetar, ja. Për çfarë protestoni sot? Të lutem mos na. Nuk duan që të flasin. Okej, okay, Enkelida, një zonjë e cila ishte në djathtën tënde. Zotri, për çfarë protestoni sot? Po. Kjo është një protestë e rëndësishme për vëllezërit tonë që janë musliman. Pakistane kudo që ndodhen, po i bëhet një padrejti e madhe që si që kanë drejtën, gjithë me jetu a shumë kanë drejtën, ja ta, po vritën fëmijit, pa fajshëm shumë, dhe nuk po të gjonë njëri, nuk po të ndimon kush. Në njoftimin që është përndarë për këtë protest, aty theksohet një pikë rëndësishme, kundër takimit të presidentit e Izraelit me nën kryetarin në komunitetin musliman shqiptar. Ju e vlerësoni si veprim të gabuar? Me të drejtën nuk e kam ndjekë shumë, me gjime e dëgjuar që kam dëgjuar është një budalik ka kryetarë komunitetin tonë musliman. Ti duke ditë rëthanat dhe duke ditë dhe ti përfajson muslimanizmin. Qartë. Të lutem Enkelida, më kap disa zonja për të marrë edhe opinionin e zonjave në këtë protest. Qartë. Si me thonë, shumë kotë. Falenderoj, zotrin. Do të përpiqem Flori të kap disa zonja. Zonja e cila ishte me syze mbuluar në... Zonjë. Po. Zonjësh, për çfarë protestoni? Në tajë si të gjithë, sot protestojmë për Palestinën. I afrohemi një vjetorit që kur ka nisur gjenocidin në Palestinë,
Dhe kjo është ndeshur edhe me shumë lëvizje edhe në Shqipëri. Me çfa lëvizesh konkretisht për të kuptuar edhe ne? Po, me qëndrimet që mban komuniteti musliman që duhet na përfaqësoj. Dhe këtë gjë nuk po e bën. E ka vërtetuar këtë gjë në qëndrimet që kam mbajt dhe më së fundmi edhe me ardhjën e presidentit të Izraelit në Shqipëri. Duke qenë se atje po ndodh një gjenocid, komuniteti, populli, nuk e dëshiron që ato të mikë. Jeni drejtuar ju komunitetit musliman shqiptar, përse u takuam me presidentin Izraelit, çfarë ka biseduar, çfarë ka diskutuar, keni ju një informacion? Si gjithmonë, vendimet merren pa informuar popullin dhe pa u konsultuar me popullin. Dhe kjo është ajo që neve na ka mërzitur vazhdimisht. Dhe ne nuk është se i dalim kundra komunitetit, sepse nuk duam individët, ne nuk duam mënyrën se si përfaqësohemi nga ata. Kjo është ajo gjë që neve na bën vazhdimisht dhe ka rritur puna që neve dalim dhe protestojmë për Palestinën dhe për çfarëdo lloj drejte dhe detyrohemi ta shoqërojmë me KMSH-n. Zonjë, unë jam një qytetar i thjeshtë, nuk jam praktikante e fesë muslimane dhe kur shikoj këto protest, kam një pyetje. Komuniteti musliman shqiptar, disa muslimanë të tjerë që protestojnë këtu, çfarë ju dallon juve të dy? A jeni praktikantë të ndryshëm, a ndiqni linja të ndryshme, çfarë ju dallon? Është një pyetje që unë kam si qytetar. Si fillim kemi menduar që është thjesht çështje që nuk na binden idet. Pra, populli, mënyra se si e praktikon dhe si e sheh besimin, ndryshon me mënyrën se si qeveriset. Por sot ne kuptojmë, me kalimin e kohës, kemi kuptuar që është edhe që është e diçka e më lartë, atë si thua është KMSH-ja po mbahet peng. Pengi disa individve që kanë një ide të caktuar, që kanë politikë të caktuar dhe financohen për këtë gjë, dhe nuk cili do të donte zonja që ishte në krye të KMSH-s atëherë në këtë situatë? Bindet politikës për çdo gjë pa përfaqësuar popullin dhe detyrimisht pa përfaqësuar pjesën thelbësore e besimit. Këtë do doje ti të drejtonte? Do me thënë cili do të ishte identikiti i drejtuesit të komunitetit musliman për ju në mendimin tuaj? Ai që përfaqëson emrin musliman. Ai që përfaqëson urdhresat islame. Okej, po për sa i përket shtetit Bektashi, çfarë mendon vajza? Urdhresat islame. Si ke parë reagimin e komunitetit musliman dhe propozimit të kryeministrit Edi Rama për krijimin e një shteti brenda shtetit të urdhrit të Bektashin? E ke parë si reagim të drejtë, e mbështet atë dhe cili është mendimi yt për këtë propozim të Edi Ramës? Në fakt, të gjithë na ka gjetur deri diku të habitur, po jo dhe aq, sepse dihet tashmë që gjërat luhen, paktën ka arritur populli të kuptojë që gjëra ka gjëra të fshehta që luhen. Është qesharake, është deri unë do thoja deri në lajfitje. Se është qesharake? Nuk është totalisht e panevojshme. Çdo gjë për mendimin tim që prek diçka të natyrshme siç është harmonia fetare te ne, nuk është e dhuruar, është e natyrshme, është organike. Kur ti se prek, si mendon e këtë zonja? Përse prek? Destabilizon. Është destabilitet i harmoni fetare. Neve nuk kemi nevojë, neve kemi shkuar në harmoni pa pasur nevojë për një shtet. Çfarë ndikon te ty krijimi i një shteti të tillë? Sovran. Çfarë ndikon te ty në mënyrë të drejtë për drejtë si praktikante e fesë muslimane? Ajo gjë që nuk është shprehur akoma. Gjërat që fshihen pas. Ju do të vazhdoni të protestoni nëse qeveria do të shkojë deri në krijimin e një shteti sovran, sepse deri tani jemi në kuadër të një propozimi, nuk kemi një bazë ligjore akoma. Ju do protestoni dhe do jeni kundër kësaj gjëje? Dhe si do ta kërkoni këtë? Për aq kohë sa jam shqiptar, për aq kohë sa kam një kushtetut, për aq kohë sa jam besimtare dhe e dua atë deun tim, ajo jo vetëm që s'do, që nuk ka shans të bëhet, por thjesht do na lodhi. Pra ju keni forcën kaq të madhe sa ta ndalojë një qeveri për mos ta bërë këtë? Qeveria do të profesionë. Enkelida, ajo e ka forcën sepse ajo me votën e saj ka forcën për të bërë. Kjo nuk ka asnjë lloj baze. Mund të ndryshojë vota e saj, por pse mendon ajo që krijimi i një shteti Bektashi, pra që nuk e prek fenë e saj konkretisht do krijojë tension. Si çdon një grup, një individ ose një grup, ajo nuk do arrihet. Në fund fare, çdo kush që është në qeveri duhet të përfaqësojë popullin. Të falenderoj. Flori, të lutem, ma përsërit edhe një pyetjen ta kem parasysh për qytetarin e Radhës që do ta pyes, sepse në momentin që më drejton pyetjen, unë dëgjoj edhe bashkëbiseduesen për të kuptuar. Të lutem, për të kuptuar pse një besimtareje krijimi i një shteti sovran të një feje tjetër, pavarësisht se është një sekt
ashtu siç e kanë komentuar disa prej tyre, një urdhër bektashi që është i besimit islam. Përse do të krijoj tension brenda fesë së tyre? Përse besojnë ato që do të krijoj tension brenda komunitetit fetar? Nuk dëshiron që të flasim. Ne kemi përgatitur protestuesit të cilët ju drejtuam, kështu që do duhet të qartë. Do të duhet një zonjë të drejtohemi. Zonjën aty që është zonjën e vjetër, të lutem, zonjën që është e vjetër pas operatorit. Zonjën e vjetër për të patur dhe mendimin e një qytetari i cili është më në moshë. Kam një pyetje shumë specifike. Je mjaft tjerë, unë jam passing glance. Por më dukesh babaxhan kështu dhe më dukesh njëri me mendim të mirë dhe të kultivuar, prandaj po të drejtohem. Kam një pyetje. Nëse ngrihet të shteti sovran i urdhrit Bektashi, si mund të ndikoj kjo brënda besimit musliman? Se e keni kaq theksu me këtë përsritjen, atë pyetë një të pyetë. Sepse ne na intereson mendimi i qytetarëve dhe shumë mendime një herash. Ju të krijoni atë ambientin mjedisin e kësaj ideje që popullin çfarë do të bëhet nëse të mos ka gjë. Kjo është e dëmshme. Përse është e dëmshme? Është e dëmshme në mënyrë se si ju po afroni, po qaseni. Po e bëni sikur është në ndjesh, po ta shpëtoi Shqipërinë ishte bombastike. Sikur erdhi nga qielli, sikur erdhi. Ç'është kjo? Kjo është një diçka që e dëmton Shqipërinë dhe shqiptarët. Propozimin e kryeministrit Edi Rama si e shikon? Ju thoni që e dëmton Shqipërinë. Në cilën pjesë e dëmton ky propozim i kryeministrit? Dëmton se ai po krijon një shtet brenda shtetit. Po krijon ai se Bektashit si sekt do të thënë musliman. Pra pjesa më dhe muslimanëve ato zdinë që ignorohen, taken for granted, they don't care, they don't give a damn, whereas this group is the best. Pra kjo mund të prishi harmoninë fetare jo vetëm brenda një besimi, por edhe besimeve të tjera. Edhe ti ndërgjigjen tënde e shikon këtë gabim. Të gjithë ju që flisni këtu e shikoni gabim, se nuk përputhet me natyrën e shqiptarit. Neve bëjmë pyetje, nuk arrim në konkluzione. E, po, kjo pyetja ju e vjen prej dikur. Vjen prej diçka, se e theksi ju e shpo këtu. Kjo pyetja jon vjen pikërisht nga një propozim i kryeministit Edi Rama. Dhe ne mbi këtë propozim të kryeministit Edi Rama dërtojmë pyetja. Sepse ne e vlerësojmë mendimin e qytetarëve. O, por gjëra të tjera si është puna? Jo, kjo është diçka që qasje. Okej, zotria nuk ka dëshirë që t'i japim përgjigje, nëse nuk do. Kësaj, një rëndësi aq të madhe, që ta zmalloni, dhe nëse po t'ja surveilloni po që të përdit, kjo flet, a i flet, bëndi që krejtë normale u bë. Pra ne, unë ju bëjë thirje si gazetarë, që të shërbeni që ishqës, jo vetëm asaj që i meni rogën, si gazetarë ku e meni rogën, ose të meni qarë. Ne i shërbemi interesit publik, zotri, të shë sigur, dhe të falenderoj për mendimin të ndë. Enkelida, falenderit që ishe nga protesta, do shojmë se qëfar do të ndodhe në orët në vazhdim nëse do kemi mundësi që të hymë, të kemi lidhje për sëri paralele. Do të kalujmë në pak minuta publicitet dhe do rikëthemi pas pak për temën e radhës.
Mirëmish, rikthehemi për të diskutuar në fakt në lidhje me një shqetësim shumë të rëndësishëm për këdo nga ata të cilët janë ndoshta në smundje kronike, ku duhet që të kenë trajtime të njëpasnjëshme dhe për arsye nga më të ndryshmet u duhet që të kondicionohet jeta, pra kushtëzohet dhe janë të detyruar që të kenë ilaçet të cilat duan të rimbursohen. Por ka një pyetje, a ka siguri në këto ilaçet të cilat janë me rimbursim në Shqipëri? Cilat janë këto ilaçe? Pak a shumë. Përse rreth 70% e qytetarëve pohojnë se shteti shqiptar nuk ofron mbështetje të mjaftueshme financiare për trajtimin me Barna përmes skemës së rimbursimit, ndërkohë nga ana tjetër ka nga ata të cilët rreth 40% duhet thënë janë në vështirësi dhe detyrohen që të blejnë të tjera edhe pse nuk kanë të ardhurat. Megjithatë, dua që ta bëj këtë bisedë me Diana Tomën, ish presidente e Urdhrit të Farmacistëve. Mirë se vjen. Nice. Aurora Dollenberg, mjeke në Gjermani, është gjithashtu me ne për të na treguar diçka më shumë nga panorama se si e sjellin vendet e huaja skemën e rimbursimit dhe sa të sigurta janë këto ilaçe të cilat rimbursohen. Dhe ndërkohë do të kemi edhe Nën Sanien, e cila është një pensioniste që her pasere i duhet që të ketë ilaçet e saj të smundjeve të cilat ajo ka për të vazhduar edhe jetën, ndoshta edhe për ta patur më të lehtë, po për të kuptuar pak më shumë, ndoshta për ta diskutuar edhe me Tomën se çfarë mund ta kuptojmë pak si është kjo skemë e ilaçeve të rimbursuara, pra ilaçet që duhet të rimbursohen nga shteti. Kemi një përditësim pas 3 viteve që ndodhi tashmë në Korrikë dhe në Gusht apo jo? Në Gusht, në një gusht u put në fuqi lista e re e rimbursimit të Barnave. E shpjegojmë pak thjesht. Koncepti i listës së rimbursimit me Barna në Shqipëri nuk është koncepti i mbulimit universal, pra kemi një numër të limituar të molekulave të cilat janë të rimbursueshme, që do të thotë jo çdo diagnozë po e ka të pasqyruar në listën e Barnave barin për të cilin ka nevojë për të trajtuar. Ilaçin, si ju thoni barin, po. Të mos, leti mbetëm i fjallës shqipe bar. Ok, bar. Dhe disa diagnoza e kanë. Tani se si ka ndodhur për zgjedhja. Përse është krijuar kjo listë rimbursimi? Përse krijon një shtet? Përse ka një shtet listë rimbursimi? Qëllimi është të suportoj kërkesën e qytetarve për Barna. Dhe po të shosh kategorizimet, ke kategori që kanë pagesë të pjesëshme, pra shteti vë diçka dhe qytetari vë diçka. Paguan një pjesë tjetër. Por ka dhe një mbulim total, ka kategori si që janë invalidët, si që janë disa smundje që të invalidizojnë, pensionistët janë futur, të cilët e marin variantin e parë të rimbursimit të barit, pra atë molekulën e cila ka çmimin më të ulët dhe është kategoria që jepet, falas. Oke, pra, për të kuptuar, ka një list me barë, me barna. Po. Një list e cila jepet nga shteti gjithse cilit që vuan nga një smundja. Po. Jo gjithse cilit, atyre kategorive të diagnozave, të cilat janë të parashikuara për të marë rimbursim. Në gjuhë më të thjesht. Në gjuhë më të thjesht. Mund të kuptojmë cili për shumë dhe është smundjet, cilat mund të jenë personi A po vuan me hipertension, po trajtohet me një bar i cili jepet për të trajtuar hipertensionin. Që stabilizon tensionin, po. Në qovë se një pacient tjetër vuan me artrit reumatoid, jo do mos dëshmërisht bari për cilin a i ka nevoj gjëndet në skemën e rimbursimit. Edhe ky që vuan me hipertension, po nuk i ka nga A-ja tek Z-ja të tëra barnat prezent në listën e rimbursimit. Ky qytetar që vuan me hipertension mund të ketë nevojë për një barë që nuk gjendet fare i pasqyruar në listën e rimbursimit. Pra, është një mbulim i pjesëshëm, qoftë sa i takon larmisë së molekulave, të cilat pastaj përkthehen dhe në larmi të diagnozave. Nën Sania është me ne në lidhje për ta pyetur sepse është edhe një ndër personat që preket më së shumti nga rimbursimi i ilaçeve. Nën Sania, si je me shëndet? Tashi unë jam 77 vjeç. Po? Edhe jam e vetme. Kam një pension shumë të vogël, 159.000. Po? Jam me qira se më ka prish 5 maj shpin. Po? Edhe jam vetëm farë se dhe burin ka vdekë e fmi, s'kam pas as njëherë. Edhe unë jam shumë e smurë. Këmë dhimje kockash. Me qëfar je smurë, Nën Sania? Me qëfar je smurë? Qëfar së mundje ke? Smurë një dhimje kockash, kam si pjeqenia.
Dhimbje kockash. Si, po. Po, as më nulem, as më nqohem për i gjunish, duhet me e gjithë pozicionin më uqu me zorë, për i divanit, me rëmëmin ma edhe në karvat. Po. Edhe kom, unë një janë gjak. Kom tensionin hem, shkon 19, hem, bjen 10 me 4.5. Pra, je me tension, je me tension? Po, po, shumë. Qfarin, meri lache tensioni, meri regullisht i lache të tensionit? Mori lache, djallë, i mor vetëm me pare, si, me ato paret pak ta si kom, se ato më bimbursim nuk më bëjnë mirë fare, vesh me i pikot, si kur pikil qere. Me thonë drejtën. Si kur pikil qere, pse? I ke marrë ato me rimbursim? I ke marrë, i ke provuar ato me rimbursim? Po, i kom provuar edhe nuk i kom marrë ma, vetëm i marrë me lek ato si i marrë nga një fletë nga të gjitha, se kom ti thonë, kur të vinë hapiderën, kom edhe vendin e mesim, kom tensionin, kom rëhet e zimës të te për tazim shkoj 120, po, herën bjen poshtë 50-ës, dhe me thonë të lëvit shumë shumë. Edhe duhet me i mërë gjitha të ilaqe. Kam ullqën në stomak, ta shi nuk dihe se kore kimi e gjeri, për sa të tjetë një jutë, duhet me hecë me jetu. Sa të shkojnë ilaqet, sa të shkojnë në sanie, sa të shkojnë ilaqet që të jep mjeku? Sa para të shkojnë ilaqet në muaj? Me i marë të gjitha, sikur e kom smunjet, 20.000 lek më bënë vetëm një pako, një pako për dhimje kockash. Një pako për dhimje kockash? Shumë e marë se bënë shumë shtajt, se i kom edhe gjithë tjerat, me i marë të gjitha 60.000 lek në muaj vetëm i lachem duhen. Pra 60.000 lek në muaj vetëm i lachet. E ke pyetur mjeku nëse ndonjë nga i lachet që ti kërkon rimbursohet nga shteti, nëse në një nga ilaqen që të ka shkruar mjeku? E ke pyetur nëse... Po të që... Ku me e kërkuar bret ideal, se me thënë të drejtën, ta shë janë gjinofës, duhet me folë një ju, se gjithë kush i divetë punë të veta, se si në setë e si i bënë, po mu, ku nuk më përqene, ku nuk më bëjnë mire, shkuj ke farmacia, edhe e di ato që janë me pare, e i thomë, këto nuk e duhe, këto me jep të provoj edhe këto se jam e smur, edhe farmacistët, ato që i kërkon të jep. E kuptaj, pra atë që i kërkon ti. Po, bënë përstjeje brënda. Oke, po. Edhe, pak ljarë e koma buljonsën, unës jam e zoja me shkue, edhe në të receta si mi ka dhonë në fillim, doktoresha familjes, po, në bërë statinë, shkoj e i morë, të shi kanë fillu e me dhënë me imbrusim, ato i mora një herë dhe nuk më botën dhema në fare. Pra, mori i lachet me rimbursim, i mori i lachet me rimbursim që të mos paguaj e lek, dhe nuk të bënin më punë, pra nuk të funksiononin. Jo, dhe alë se më botën punë fare. Nuk të bënë të punë fare. Ja the mjekut, qërë të tha mjeku? Mjekun se kom pa ka një vit, me thënë të drejtën se s'kom shkua atje, vetëm se mi ka qua me telefon këtë formasija si i marë. Po? Mi ka qua i kom marë aty, edhe prapi kom thënë asaj me i thënë, nuk i përdoj i marë, se nuk kom bëjnë mirë fare. Oke. Se unës jam e zërë, s'kom me kom shkuj, jam me vetëme, s'kom një i me mhes para mra, pa me rëndin të ashtë, si më ka dalje dhe kjeve shi i mesit. Po? Me rëndin të me sunë dalje me shku kur punë. Edhe kështu që kam dhe... Mirë, nësanie, qëndro aty se duaj që të ftoj edhe mjeken nga Gjermania. Doktoresh Aurora Dollenberg është gjithashtu me ne, unë të prezentoha në fillim po pati një shkëputje të lidhjes. Doktoresha, a ka listë të rimbursuara në Gjermani të ilaqeve? Të cilat i heqë shteti, pra për ta shpjeguar dhe njëherë termin. Ilaqe me rimbursim janë ilaqet për cilat shteti del garant për të paguar që ti të mos kesh shpenzime në lidhje me ilaqet për të përmirësuar jetesën tënde. Po. Ka skem tjetër. Po, patjetër, mirëmbrëma një herë të gjithëve. Faleminderit Flori për ftesën. Mirëmbrëma. Nuk e di nëse më dëgjoni mirë sepse un kam shkëputje në internet, më dëgjoni mirë? Je mirë me ne të dëgjojmë mirë. Shumë mirë.
Atëherë në Gjermani ne kemi patjetër një listë medikamenteve të cilët janë të momentalisht ne kemi të digitalizuar tashmë sistemin e dhënies së receptave, pra vetëm receta elektronike dhe sistemi se si ne japim medikamentet është me të gjitha medikamentet që janë 100% të rimbursuara nga shteti. Pra ne si mjek kemi të drejtën nga disa alternativa, për shembull që shefoli zonja më përpara që nuk i merr fare medikamentet e tensionit, ne kemi patjetër për antihipertenzivët, pra medikamentet e tensionit të lartë, kemi të gjitha alternativat e mundshme për pajisuesit të gjitha klasave që ekzistojnë, na quajmë si terapi kundër tensionit. Po. Ose sëmundjeve të tjera kronike, pra për sa i përket rimbursimit, kjo nuk është fare temë në Gjermani, bëhet fjalë edhe për medikamentet më të shtrenjta, të cilat siç mund të jetë medikamentet antireumatizmale ose kimioterapi, edhe ato janë edhe në pjesën ambulatore gjithmonë 100% të rimbursueshme. Pra çdo gjë e paguan shteti, çfarë do lloj ilaçi për cilin ty të duhet të pra vjen me recetë nga mjeku? Po. Të gjitha medikamentet patjetër kemi një ndarje për sa i përket specialiteteve. Pra unë si mjek e familje nuk kam të drejtë të japi në vend të onkologut të jap kimioterapi të shtrenjtë ose nuk kam të drejtë të jap disa medikamente me insulin që jep diabetologu. Patjetër që unë mund t'ja përshkruaj, por ne kemi dhe një instancë kontrolli jo vetëm për sigurinë e medikamenteve që është ndërkryesore dhe që ka fokusin faktikisht më tepër tek farmacit, sepse farmacia është ajo shkalla e fundit, mund ta quajmë ku pacienti shkon për të marrë medikamentin, dhe ajo ka përgjësi, në që se japim medikamente që nuk i takojnë specialiteti tim si mjek e familje, për shumë ose mjek e urgjense, është ajo që e bën kontrolin e fundit dhe mbanë në base përgjësin më të madhe për para instancës së kontrollit, por patjetër që kemi dhe medikamente. Por ka një pyetje. Nëse për shembull, ne si mjek jemi të detyruar të më thënë japim përgjigje në qoftë se e teprojmë, qoftë me morfium ose me kortizonikët. Qart, pra medikamente që janë shumë doktor të rëndësishme. Doktoresha, një pyetje. Nëse pra po marr një rast të thjeshtë, kemi një barn e cila ka një barn e cila kuron, mban në nën kontroll tensionin, por ka disa ilaçe. Dhe mund të jetë një ilaç i cili është x i shtrenjt deri në ilaçin që është më i shtrenjtë. Ju kur e vendosni në recetë, pra kur vendosni në recetë, shteti rimburson çfarë do lloj ilaçi, çfarë do lloj firme ilaçi? Pyetja shumë e bukur, është një realitet që në Gjermani nuk ekziston. Pra ne kemi medikamente të cilët janë të shtrenjta, por domosdoshmëria e tyre i bën jo relevante për pacientin, sepse kasat e shëndetit kanë kontrata me ministrin, pra me shtetin gjerman, dhe kasat e këto kontrata bëjnë që edhe të zhvillojnë klasë medikamentesh mos të jetë shqetësim as për mua si mjeke, pra unë qoftë unë vendos dhe kam kompetencën, po quhen kualifikimin mjekësor për ta japur një medikament të caktuar, medikament mund të kaloj edhe shifrën 5.000 euro, 1.000 euro, varet se si për çfarë terapie bëhet fjalë. Po mbulon shteti. Pra ne jemi të detyruar normalisht në bazë të indikacionit. Patjetër, nëse një pacient vjen me dëshirën eksplicite, pra për të marrë një medikament të caktuar dhe ai nuk e ka indikacionin sepse diagnoza nuk është vendosur mirë, sepse mjeku specialist nuk e ka parë tashmë, aty dhe neve si mjek urgjencë dhe familje kemi duart e lidhura, pra ne nuk mund t'i japim çdo medikament që ekziston vetëm me një dëshirë dhe pa kontrollet për atëse, por një gjë është e sigurt që ata të cilët mund ta quajmë në bazë analizave dhe të dhënave të specialistëve e meritojnë një kategori të caktuar, atëherë mund ta quajë që nuk kemi limite buxheti ku bëhet fjalë për medikamentet e detyruara. Këtu tek ne, tjetër ato të cilët kanë alternativa, japim faktikisht ato që janë më të lira se bëhet fjalë. Por i vetmi, po quajmë ajo substanca vepruese, pra nëse flasim për medikamentin bazë më të njohur në mjekësinë interne dhe familjare, që është ramipridi. Pra është një antihipertenziv i më i zakonshëm. Pra edhe unë si mjeke kemi një sistem të brendshëm, besoj që edhe në Shqipëri, pra një software i cili na jep ato listën e medikamenteve që është i njëjti në të gjitha spitalet, klinikat private, pra është një sistem unik. Dhe kur shkojmë tek ajo lista e çmimeve, fillon në ramipridi të kushtojë nga 15 euro për 3 muaj deri në 50 euro për 3 muaj. Ke një informacion, doktoresha, sa është buxheti, vetëm së shkurtë se doja të kaloj edhe pak tek Toma. Një sa është buxheti në Gjermani për rimbursimin e ilaçeve? Jam kurioza. Ken një informacion apo janë detaje ekonomike më shumë? Jo, ndërfavoret. Po.
favorit mund ta quaj të vendeve sociale, se kemi dhe vende kapitaliste mbase shumë të forta siç që është Amerika që ti fillon paguan nga xhepi nëse domethënë kalon ato kufirin e siguracionit. Vende me shumë sociale siç është Gjermania, ne nuk kemi taban, pra nuk kemi një buxhet i cili pasaj kasaj shëndetit do i refuzonte trajtimin vetëm se është shtrenjtë. Pra edhe ai që është më i varfi në Gjermani ose edhe ai që nuk ka punuar qoftë asnjë ditë sepse ka pasur një kufizim fizike të tjera me radhë, të gjithë kanë të drejtë të marrin dhe medikamente që mund të shkojnë deri mund ta quajë miliona euro në total një kimioterapi ose një transplant të tjera me radhë. Okay, që nuk kemi taban, nuk ka një kufizim. E kuptoj, nuk ka një kufizim. Po Toma, po thoje që ne kemi një sistem pak më ndryshe apo të njëjtë me Gjermaninë? Jo, tek ne është e përcaktuar. Atje s'ka kufizim, ne kemi kufizim, por thelbi është vetëm një. Pa. Ose çfarë të bën ti kesh këto sisteme të ndryshme? Financat. Okej. Okay. Ne nuk pretendojmë që jemi shtet që kemi financa të forta. Ne kemi familje me buxhet të dobët. Që ishte një informacion javën e kaluar që jep të rritjet numrit të qytetarëve shqiptar që jetonin nën minimumin jetik. Atëherë më fal. Nëse kemi ende po ne nuk e kemi si vlerë, si vler. Ne kemi ca vlera të tjera, tjeder, por përderisa ke një raport të tillë që thoshte jetojnë me më pak se sa 550 lekë në ditë, atëherë më fal. Ky qytetar spari në mënyrë të drejtë për drejtë ka të kufizuara shumë çka që i siguron jetën, ndërto dhe barnat. Dhe barnat, kemi në një sëmundje të cilën nuk e rimbërsojmë dot. Ka disa sëmundje që ne cilat? Nuk i... Ka disa, nuk kam ardhur e përgatitur për diagnoza të caktuara. Nëse të vjen një në mend... Disa format kolagenopative nuk trajtohen. Që është e thënë thjesht? Janë probleme autoimune. Janë probleme autoimune. Të cilat ne mund të njohim cilat... si emra sëmundje është lupus? Një stadi caktuar. Okay, e kuptoj. Një stadi caktuar. Për shembull, ka pacient që kanë kolagenopati mikse, mjekohen me kortikoterapi, po? Me analgjezik, i blen nga xhepi. Pse? Sepse në qoftë se mund të shkojë vlera e tyre, janë të ndryshme, janë të shiko, në qoftë se ne flasim për të ardhurat ditore 550 lekë për frym, ju garantoj që sado e lirë të jetë vlera e barit, përkthehet në kosto të papërballueshme për qytetarin. Por ju garantoj që nuk është kjo situata gjithmonë kosto të vogla, por është problemi se qytetari s'ka të ardhura. Kanë dhe barna që kanë kosto goxha të papërballueshme, për shembull, jepen për disa raste të degradimeve makulare në okulistik dhe thuhet kjo gjilpër që bëhet intraokulare pacienti trajtohet për 11 muaj, po pas 11 muajsh të verbohet. Pra ne kemi kufizime, kufizime të cilat vijnë nga financa të reduktuara. Kjo duhet jetë shumë e qartë. Ne kemi të reduktuar jo vetëm listën e rimbursimit, pra, po dhe numrin e molekulave prezent në tregun shqiptar. Po ne këtu themi që jemi në një lloj pra të, këtu është fat i keq të kap një smundje e cila ty në një farë forma... Të kap smundjes është fat i mirë asnjëherë, qoftë edhe sikur ta kesh barin, po imagjino si mbi vendoset si e keqe, pra, në qoftë se ti s'ke as mundësin për të aksesuar barin. E kuptoj. Po për ata të cilët janë të smur me smundje të cilat ne i njohim në gjuhën e përditshme, smundje tumorale, smundje kanceroze. Ato pastaj pjesa e trajtimeve të kimioterapive po? Kanalizohet në rrugë spitalore. Hospitalizimi. Okay. Dhe pastaj kur kalojnë tek terapitë mbajtëse. Terapitë mbajtëse. Disa janë të rimbursuara që trajtohen në farmaci të rjetit të hapur, disa janë të rimbursuara dhe trajtohen në farmaci po prapë spitalore, pasi vlerat janë goxha të larta. Në Sania, e ke patur frikë për shembull kur pije ilaçet të cilat po thoje janë të rimbursuara. Për sa kohë i provove këto ilaçe të rimbursuara? Për sa kohë i pive? Po kam pi që 2-3 muaj. 2-3 muaj. Dhe prap shkoje po, me tension? Po, po. Tensionin e kom të lvizje modiale, e kom 19 në mjes, 10 herë ditë tamati, 10 herë ditë në rënë. Është fenomen që na e referojnë. Nuk kam stabilizim, s'kam stabilizim fare. As nuk stabilizohet tensioni i lartë, me tensionin e damave, e kuptoj. Me rrahjet e zemës. Po. Edhe asnjëherë nuk stabilizohet. Për shembull, deri në 15
lejohet, se jam e vjetër. Në sanie, po ke frik për shumull që në rastin, dhe më thënë, mundet ka raste që nuk e ke përbaluar dot me para, ilaçin? Po si këm përbaluar asë një herë, si kur duhe në djallë, se nuk kam, se unë paguj që e ashpije, edhe paguj drita, paguj uj, paguj ilaçet e mija, paguj ilaçet se do t'lahem e do t'nërohem, se tashi shkëm qka bëj se një ju i gjalli do në gjika. Pa. Se qëra në shpijës ma japi 180.000 bashkia, që më ka prej shpijë, se këm pasalja me shpije, pa. Po 20.000 duhet mi ashtu e shdo muj, qëra se që për naje e ka 200.000, unë kom vetëm dhe me guzhin këtu, edhe teshët ato zhellet e mija i kom sel, asë një gjonë se e kom gjithë në shpi, edhe 200.000 duhet një paguë se zbanë. Edhe ilaqet që i ketë gjithë muaj 60.000 lek të vjetra, që po thoje, janë... Edhe ilaqet, edhe do t'jetoj, tashi edhe njës kom si më duhen dhe më vinë më shofin e... Po. Tashi e përdo në zotë i shpia robi, se ti ke nënë vete, ke njës në shpi. Po ilaqet nga jashtë, ka raste për shumë që t'kanë silë në njëherë ilaqet nga jashtë? Jo, asnjëherë. Asnjëherë. Oke, ta pyes dhe pak doktoreshën me që jemi tek shqiptarët edhe bota jashtë. Doktoresha, të kanë thënë ndonjëherë për shembull shqiptar, miq, familjar, ndoshta edhe njerëzit e tu të afërt që më sill ndonjë ilaç nga Gjermania? Për fatin e keq është lidhja shumë e dobët, Flori. A të kanë thënë ndonjëherë njerëz të cilët të kanë kërkuar ilaçe nga Gjermania? Për shembull, doktoresha, kur të vish na sill dhe këto ilaçe. Standarde tani po na tregon. Flori po na detyron të tregojmë sekrete profesionale që po na i marrin vesh media gjermane pra sa mbeqin licencën, po unë do të tregoj pak. Po. Pra nuk ka pacient shqiptar ose dhe i Kosovës, që para se të nisim me pushime në Atdhe, mos të bëj një pazar të kund, a mbushin çantën me të gjitha medikamentet e mundshme. Dhe unë e kam atë, domethënë pas e kemi një zëmër shqiptare kur i thonë që e prishin pak atë linjat po quaj të veprimit, të lejimit. Këto janë rregullt për kujdesin shëndetësor, po. S'ke ç'bën? Pra marrja e medikamenteve para pushimeve është një standard, më fjalë, nuk merr më njëri po që vesh ose dhurata të tjera familjare, këtë fenomen medikamente të sigurta që di që kanë bulën gjermane, edhe ato pacientët shqiptar kur marrin atë aspirinën gjermane ndihen mbas edhe në ana psikologjike më mirë dhe më të sigurt, por faktikisht të gjithë emigrantët shqiptar, sidomos kur kanë akses tek një mjek e familjes siç jam dhe unë, i marrin gjithmonë medikamentet për prindrit, për familjarët e tjerë, duke filluar jo vetëm nga antihipertenzivet, pra për tensionin e lartë, por me rak të madh kanë sidomos për antidiabetikët, sepse e dim shumë mirë që qoftë metformina dhe medikamentet të tjera kundër sheqerit, qoftë kanë skaduar ose nuk janë shumë të sigurt, mund të jenë në jetë kërcënues duke ulur sheqerin në shumë çështë duhet, pra ato që ulin kolesterinën, një ndër mund ta quajmë shqetësimet kryesore që më tregojnë pacientët e Shqipërisë është që marrin medikamente, për shembull ulje për ulsin e kolesterinës, dhe kolesterina vazhdon gjithmonë jetë super e lartë, sa po marrin medikamentin gjerman, bie. Pra, ka një të vërtet në këtë, nuk është një efekt placebo. Ka një të vërtet në gjithë këtë mes, duhet ta themi. Me gjitha të doktoresha, shumë faleminderit. Shumë faleminderit që ishe sot me mua në People. Ishte shumë kënaqësi, si gjithmonë me ndihmën. Toma, për ta mbyllur. Besoj që kjo do të vazhdoj, e vështirë do të jetë si çështje. Jam i bindur, nuk do jetë ka që letë. Jo, absolutisht, është një çështje që ka vite që kur është privatizuar sistemi farmaceutik në 94-ën, që këto lloj problemesh e kanë shoqëruar. Po, 94-2024 janë 30 vjetë. Në 30 vjetë, vërtet, pjesa private u fillua nga zeroja. Por, ama, rjetin privat, ne e kemi të fuqizuar dhe nuk kemi pasur asë një prononcim nga rjeti privat, nga ta që investojnë në furnizimin e tregut shqiptar, se e kanë të pamundur furnizimin. Për kundrazi. Ata e kanë të mundur, po s'ka para. Për kundrazi, jo s'ka para. Furnizimi është i mundur, janë mekanizmat këtu brënda që kanë kryuar në ngërqe. Duke filluar, largimi kompanive nuk ishte inisiativ e privatit, e atyre që furnizuan dhe solon për herë të parë kompanit në Shqipëri. Ishin politikat që undoqën me to. Nuk është problem i furnizuesit, pra i grosistit, mos prezenca e një bari në Shqipëri. Çfarë kthehet problem? Por
atë që është fabrikë. I kujt është problem? Politik bërja. Politik bërja. Politik bërja. Pra politika, thoni ju, e ka. Pa tjetër që politika, sepse u përdori një slogan, çmimet ulta, çmimet ulta, çmimet ulta, po mirë, më falë, a ka një kosto reale? Flasim për patenta. Edhe për cilësi. Flasim për patenta. Flasim për generik prestigjoz. Flasim për cilësi, për asnjë gjë tjetër. Po cilësia përkthehet në çmim? Në kosto. Përkthehet në kosto. Atëherë, okay. Cilat janë kostot që i pranon shteti? Nuk ecet me, jo sa më lirë. Me sa më lirë çfarë bëm? Përjashtuam. Prestigjozat, kemi këto që janë. A ka besim qytetari? Fatkeqësisht. Për fatkeqësisht, kështu duket sikur nuk ka besim, 40% nuk kanë besim fare. A ka prononcim nga instancat shtetërore? Po jo prononcim që janë të sigurta, prononcim me dokumente, pra që ja ku janë analizat, ja ku janë inspektimet, ja ku janë verifikimet ku, në fabrikat ku janë prodhuar këto barna. Jo, instancat shtetërore që e kanë përgjegjësi të mbajnë këtë qëndrim karqi qytetarit të vetë, qëndrojnë në heshtje. Pse theme kanë përgjegjësi? Sepse nuk është se po favorizojnë qytetarin, thjesht po përmbushin detyrimin që kanë marrë përsi për kur ky qytetar i ka besuar. E qartë, po dhe nuk e bëjnë punën e tyre, dhe, kemi thënë, është thënë tashmë e vërtet disa. Ne i bijem kokës sistemit farmaceutik, po prit, sistemi farmaceutik drejtohet nga disa politika, mendoj se atje duhet parë. Problemet të cilat probleme, janë zinxhir të njëpasishme. Do më lësh dhe një po, moment të fundit, një moment fundit jemi në mbyllje. Sot jemi 24 shtator, kështu që afërmend që nesër vjen 25 shtatori, për qytetarët është thjesht një datë, pa ndonjë kuptim, përveç atyre që kanë ditëlindje të mbas ose kanë një eveniment. Ditëlindjen kanë dhe farmacistët, pasi nesër është dita botërore e farmacistëve, kështu që dua të shfrytëzoj pak me mirëkuptimin tuaj hapësirën e emisionit tuaj të përshëndes kolegët në Shqipëri, në Kosovë, në Maqedoni, në Malë të Zi, në mbar botën ku janë, të nderuar koleg, gëzuar ditën e farmacistëve. Mirë, gëzuar gjithë farmacistëve për punën e tyre të vazhdueshme që ata bëjnë me pacientët, me qytetarët dhe shqiptarët në përditshmërinë e tyre. Faleminderit shumë Tomaqishe, faleminderit doktoreshës Dollenberg, faleminderit Nsanias, edhe të uroj vetëm shëndet Nsania. Ne ndërkohë do ta mbyllim këtë pjesë, pas pak do të ndalemi tek shqiptarët, të cilët ose koment i cili shpërtheu dhe në mediat greke se shqiptarët po marrin pasaportën greke për të shkuar në Angli. Sa qëndron kjo, pas pak do ta diskutojmë me të ftuarit.
Çfarë po ndodh në Greqi, përse mediat po shkruajnë se shqiptarët kërkojnë pasaportën greke për të shkuar drejt Anglisë? Çfarë është pra? Cili është edhe mesazhi? Përse tani në këto momente grekët është shqetësuar se shqiptarët po marrin pasaportat tona dhe po ikin në Angli? A është kjo thjesht një zhurmë e momentit apo në fakt ka një të vërtetë në gjithën këtë? Bëhet fjalë për censin, edhe censin e fundit të shtetit grek, kryer në 2021-shin, që tregoi se të paktën 375.000 shqiptarë jetojnë dhe punojnë në Greqi dhe bëhet fjalë vetëm për shqiptarë të regjistruar zyrtarisht si rezident në shtetin fqinj, teksa shifra reale është ende dhe më e lartë. Kjo për shkak se shumë shqiptarë që jetojnë të paisur me dokumentat përkatëse është në këtë vlerë, po ndërkohë të tjerë të cilët nuk i kanë dokumentat dhe që her pas here kemi ngritur si shqetësim, kanë qenë edhe në programe dhe kemi folur në lidhje me këtë çështje se çfarë ndodh konkretisht. Ndërkohë, dua që të prezantoj të ftuar Do kemi edhe Naim Hasanin, avokatin që e kemi në lidhje nga Greqia. Avokat, mirë se vjen, kënaqësi. Faleminderit, faleminderit. Nga Anglia, nga Londra, ndjes. Avokat, përse ju i keni parë besoj këtë lajm? Kjo ishte një lajm i cili ka qarkulluar tashmë edhe në mediat greke. Sa të qëndron ky koment se vin? A ka shqiptarë që vinë me pasaportat greke atje dhe ndoshta ju kontaktojnë apo? Të dhe drejtën numërimi madh i shqiptarëve që kanë ardhur nga Greqia drejt Britanisë, qytetarë shqiptarë me pasaporta greke, ka qenë gjatë kohës kur Britania ishte antare e Bashkimit Evropian dhe ishte shumë e lehtë që të vijë dhe të fitohet gjitha drejtat në qoftë se kishte pasaportë greke dhe drejtat ishin një lloj si një qytetar i Bashkimit, si një qytetar britanik, dhe por me daljen e Britanisë nga Bashkimi Evropian dhe me ndërprerjen e lëvizjes së lirë qytetarëve evropian drejt Britanisë, vlera e pasaportave të qytetarëve të Bashkimit Evropian psoi një tenditë të thellë, për arsye sepse çdo qytetar i Bashkimit Evropian përfshihet qytetarët me pasaporta greke, qofshin ta me origjinë shqiptare apo grek, që kanë pasaportat greke, pra nuk kanë si për të qëndruar në Britani përveç se për të ardhur si vizitor në Britani për një periudhë 6 mujor të qëndruar 3 muaj dhe pastaj du të kthehen. Pas kësaj, për të qëndruar në Britani, si qytetarët grek, si qytetarët shqiptar, janë në të njëjtin nivel dhe pasaportat shqiptare dhe ato greke janë të njëjtin nivel, sepse në të dyja rastet duhet të marrësh leje qëndrimit në Britani. Dhe po nuk morën leje qëndrimit, jeni në zezë dhe autoritetet britanike, qoftë policia, qoftë autoritetet e migracionit, në qoftë se janë kontakt me ty, mund të të kthejnë dhe të qojnë ose në Greqi ose në Shqipëri. Kështu që nuk shonë në jenë entuziazëm absolutisht të qytetarëve shqiptarëve pasaportë greke për të dyndër për të marrë të dhe pasaportë, sepse nuk kanë asë një dhoj privilegjit përsa i përket qëndrimin në Britani. E kuptoj, me gjitha të avokat ju po thoni që ndryshe nga Shqipëria, ne kemi detyrim që të aplikojmë për një vizë, po të kesh një pasaportë greke, ndërkot duhet të aplikosh për një vizë dhe të paguash, sepse këto janë edhe me fije, pra këto kanë edhe një vlerë monetare që duhet të paguash për të marrë vizën. Për te i faktit nëse pranohesh apo jo, që është një procedur, duhet thënë, e vështirë. Pa dëshim, si që dim që qytetarët shqiptar duhet të aplikojnë në përqendrat e procesimit të vizave, si që është ajo në Tiranë, dhe aplikimi tyre për vizë konsiderohet nga Ministria e Brendshme, zyra e Ministrisë Brendshme e Migracionit në Sheffield, dhe pastaj vendimi ju jepet dhe pastaj marrin një vegnet që quhet një stamp në pasaportën e tyre, ata vinë në Britani si turist për 3 muaj në një periudhë 6 mujore, kurse për qytetarët e Bashkimit Evropian, përfshihen ata qytetarë shqiptarë që mbajnë pasaporta greke, ata nuk kanë nevojë ta bëjnë një veprim të tillë, por paraqiten në kufi, mbrin në kufi në aeroportet britanike ose në porte dhe automatikisht kanë të drejtë të hynë në Britani pa pas nevojë për vizë, pa pas nevojë të bëjnë asnjë lloj pagese dhe qëndrojnë 3 muaj në Britani, por pas nëse qëndrojnë pa ndërprerje më shumë se 3 muaj në 6 muaj, atëherë janë në thyrje të kësaj të lejes së qëndrimit të vizës si vizitor, domethënë, dhe mund të kthehen një lloj si qytetar shqiptar nëse thyen vizën. Domethënë, pas kësaj nuk kanë asnjë lloj të drejtë për të qëndruar në Britani ata persona që kanë pasaporta greke. Qartë, megjithatë avokat, kur aplikimi një vize sigurisht është një procedurë e gjatë.
Pra mund të jetë kjo një arsye përse mund ta përdorim për të qëndruar në Angli. Pra për qëndruar ndoshta edhe për të aplikuar më vonë për procedura të tjera të cilat ju mund na e sqaroni se si janë këto rregullat e emigracionit, po për të shkuar për shkakun në Angli dhe për të qëndruar atje nuk ke nevojë për një vizë nëse ke pasaport greke. A ka shqiptarë që ndoshta përfitojnë nga ky moment për të qëndruar më pas në Angli? Padyshim është i vetmi privilegj që mund të kesh me një pasaport grek ose një pasaport bashkimit evropian, po? Thjesht që vjen në Britani pas një lloj kontrolli ose marrje vize, procedurë të zgjatur siç kanë qytetarët që mbajnë pasaportat të Republikës së Shqipërisë, por për tek saj nuk kanë asnjë dallim sepse përveç faktit që mund të hysh pa pengesa, për të qëndruar në Angli duhet të ndjekësh një procedurë për të marrë lejen e qëndrimit, si ti je qytetar i Greqisë, si ti je i Shtetit Bashkuar të Amerikës, si ti je nga Gjermania, si ti je nga Republika e Shqipërisë, nuk ka absolutisht asnjë dallim rregullat e qëndrimit për çdo person që nuk është ose qytetar britanik ose qytetar i Republikës së Irlandës. Rregullat janë një lloj për gjithë shtetet e botës. E kuptoj. Mirë, për të, meqë ky lajm në fakt na vjen nga Greqia, nga vendi i fqinj, Edmond Guri është gjithashtu në lidhje për të na sqaruar pak më shumë se pse kjo e hon tashmë nga mediat greke. Nuk e di nëse e kam Gurin, ma konfirmon edhe regjia. Okay, nuk mbetet Guri për në këtë lidhje. Avokat, të pyes pak, ju i njihni ligjet e Anglisë, po ndërkohë nga ana tjetër është diskutuar shumë gjatë nëse kjo lëvizje tashmë qeveritare në Angli mund të sjellë edhe një rikthim të Anglisë brenda Bashkimit Evropian. Qëndron si janë në cilat terma politik flasim në këto momente? A mund të kemi një referendum? Po. Kryeministri Keir Starmer, Sir Keir Starmer në fushatën elektorale para se fitonte zgjedhjet parlamentare tha çajse gjatë kohës që ai do të jetë kryeministër nuk do të ketë referendum të dytë për të kthyer Britania në Bashkimin Evropian. Po. Por në të njëjtën kohë ai tha që do të luftojë që Britania të afrohet sa më shumë me Bashkimin Evropian nga ana ligjore, por duke qëndruar jashtë bllokut dhe duke bashkëpërfunduar politika të ndryshme si ato të emigracionit apo tregtisë së lirë, duke përfshirë këtu edhe marrëdhëniet dy palëshe nëpërmjet shteteve, por në kuadrin e Bashkimit Evropian, sidomos luftën ndaj emigracionit të paligjshëm. Për sa i përket andarësimit të Britanisë në Bashkimin Evropian, nuk është absolutisht tabu për të dytës herë, por ajo që është që duhet kaloj disa kohë të paktën edhe 4 vite, 5 vite të kësaj partit, mandatit parë të Partisë Laboriste që të hiqen kushtet, sepse akoma do të ishte do të ishte shkatërrimtare për Partinë Laboriste nëse do të thonte sot që ne do të kemi një referendum të dytë për rikthimin kësaj rradhe në Bashkimin Evropian dhe forcat e djathta britanike do ta në mënyrë do ta masakrojnë politikisht. E qartë. Pra, është interesante, nuk ka një referendum të rradhës, por ama nga ana tjetër mund të përmirësohen rregullat me Bashkimin Evropian. A mund të jenë këto vetëm tregtare apo mund të jenë ndoshta edhe në anën e dokumentave? Pra, ne jemi në Brexit, ne jemi larguar nga Bashkimi Evropian, do kemi rregullat tona, por liria për të ardhur në Angli dhe për të punuar këtu mund të jetë më e lehtë. Mund të ketë një përmirësim? Pa, do të ketë një, u mendoj që do të ketë një përmirësim, jo përmirësim të dukshëm po. Të marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Britaninë. Po. Eksperimenti i Brexit ka qenë totalisht një dështim dhe jeta e qytetarëve britanik nuk është përmirësuar në asnjë aspekt që nga dalja e Britanisë nga Bashkimi Evropian. Të gjithë arkitektët e Brexit, të gjithë ata që promovuan Brexit janë zhdukur nga skena politike britanike dhe po të marrë vetëm një shembull Boris Johnson, i cili ish kryeministër dhe luftoi me forcë që Britania të dalë nga Bashkimi Evropian, kishte një parë udhë dia thoshte që nga në çdo ditë nga 350 milion, falë në çdo javë, do të ktheheshin britanisht 350 milion po? Pound, të cilat shpenzoheshin. Nuk erdhën kur. Dhe do të drejtoheshin drejt spitaleve britanike, këto ishin premtime boshe, ishin Qart. Fantazi dhe një retorik absolutisht e cila nuk pati asnjë
absolutisht asnjë rezultat dhe e ka kthyer Britaninë në farë mënyrë një absolutisht një vend jo atraktiv për investitorët e huaj në farë mënyrë, sepse partneri më i madh tregtar në botë është këtu është Bashkimi Evropian dhe Bashkimi Evropian është qini dhe porta më e mirë dhe vetme për tregtitë më e hershme dhe të vazhdueshme me Britaninë dhe besoj që Partia Laboriste do të bëjë çmos që marrëdhëniet me Bashkimin Evropian të parafrohen sa më shumë që tjetër mujtur, por unë nuk shoh në 5 vitet ardhme. Avokat, ndërkohë që regjia më sjell dhe audio në studio, dua që të përfshi edhe Gurin, e kemi në lidhje më në fund mbas shumë përpjekjeve. Guri, lajmet të cilat vinë nga Greqia, ndërkohë avokati thotë që është e pamundur. E vetmja gjë, e vetmja liri që mund të ketë një pasaportë greke si një pasaportë e Bashkimit Evropian, mund të jetë për faktin që ty të mund të qëndrosh për 3 muaj brenda 6 muajve në Britani. Përse tani këto lajme nga mediat greke për shqiptarët? Okej. Një pyetje me vend, faktikisht kjo ka historinë e kaheshme, ndërsa vite më parë, kur dhe në vitin në 2021, përpara se Anglia dilte nga Bashkimi Evropian, ka pasur një dynje të madhe të bashkëtarëve të cilët sa po pajisëshin me shtetësinë greke, emigronin për në Angli dhe për llogaritët që shifra është prafërsisht nga 25.000 deri në 36.000 shtetas shqiptarë që kanë marrë shtetësinë greke dhe kanë emigruar në Angli, të cilët më pas kanë tregur dhe familjet. Nga 21 që këtej nuk ka pasur emigrimi sepse është e vështirë mundësia e pajisje me dokumenta në Angli. Ka patur tentativa, vazhdon të ketë tentativa, por shifrat janë shumë të vogla, janë jo të llogaritshme. Por pse në këtë moment Greqia ka nxjerrë këtë çështje dhe ka publikuar? Kjo bëhet për fakti në këtë kontekst, lidhet me kontekstin e Bashkimit Evropian dhe kryesisht me kthesin e madh që ka bërë Gjermania për emigrantët dhe profugjatët. Greqia ka një problem shumë serioz me emigrantët. Por jo në thelbin e saj problem të drejtpërdrejtë me emigrantët, sa si term, si emigracion, sepse Greqia aktualisht ka nevojë për të paktën 250.000 krah punë të lirë emigrantë që i mungon. Emigrantët po e braktisin tashmë Greqinë prej vitesh, për faktin sepse kanë vështirësi më të madhe në pajisjen e lehtë qëndrimit dhe rroga shumë të ulta. Nga ana tjetër, refugjatët apo emigrantët që vijnë në Greqi e shkojnë Greqinë thjesht si një trampolinë apo një rrugë kalimi për të shkuar drejt Evropës. Madje nuk u çudi dhe po ti vrejmë statistikave, vendet ballkanike edhe Shqipëria që deri pak vite më parë nuk llogaritë apo kushtojnë një vend i pashvilluar, një vend i tretë apo vend i katërt, sot ka një influencë në preferencën e pikërisht në prashë në objektive dhe është në qëllimin e emigrantëve nga vendet aziatike apo vendet arabe për të kapërcyer në Evropë. Pra, ky është realiteti, por për arsye politike dhe konsum të brendshëm, demokracia re në rrethet të lirë, nga 41% që pat në zgjedhjet e kaluara, mori rreth 31% në zgjedhjet europarlamentare dhe është gjithmonë në rënë të lirë për sa i përket përqindjesaj. Dhe për këtë i duhet një alibi, një temë e cila nuk ka kosto politike, por ka benefit politik që mund të rreqi elektoratin e tij. E kuptoj, po cili është interesi? Qartë, po cili është interesi që një media të shkruaj pikërisht, pra që media në Greqi të shkruajnë pikërisht këtë lajm? Pra ku mendon ti se shkon? Ku godet ky mesazh ose këto tituj, ku godasin në të vërtetë? Në Greqi termi emigrant shqiptar shet shumë, madje unë do të thoya pra po e bëj ata për klikime thua. Ka të bëjë më shumë me, si të thash më herët, ka një depozit shumë të madhe të votuesve të jashtë Greqisë, cila gjithmonë më shumë po shkëputet nga demokracia e nga partitë tjera dhe po i bashkohet 2-3 partive që janë vërtet ekstreme dhe siç është Velopulo, pra partia e ti, ja është partia e Niki, janë spartetës, është një eurodeputet cila mori shumë vota, e cila është ekstreme djathë, zonja Latinopulli, cila vazhdojnë të këtë një retorik e të ekstreme djathë, dhe ka sjetë shumë vëzhvici. Nga nga tjetër, brënda për brënda, qeveria ka një problem shumë serios, sepse duke mos patur opozit, është në favorin, si që është Rama në Shqipëri, që nuk ka opozit, për ka një opozit të shturë dhe të shkatruar totalisht, dhe në Greqi ndosë një të gjë, dhe vetë demokratët, pra deputetet e demokratisë re, po pyesin ministrat dhe të themi e prorë të tyra, po drejtorët janë në pika nevralgjike për mos funksionim të shtetit dhe për nisma, apo për të themi për shumë projekte të cilat janë jo transparente dhe kanë një problem shumë serioz në këtë pjesë, sepse ka kaluar në atë që quhet si ta themi rëndimin e pushtet dhe kalimin në një epërsi apo në një moskokçari dhe një supremaci ndaj
popullin ndaj politikës dhe kjo ka krijuar shumë probleme në vend. Duhet një diçka tjetër për të ekuilibruar. Okej, mirë, të falenderoj Guri që ishe sot në People, se u ndezën dhe dritat për të shuar natën nga Greqia. Faleminderit, shumë kënaqësi. Avokat, falenderoj si gjithmonë, po kishe diçka të fundit për të mbyllur? Faleminderit, atë do thosha që është nuk është ndonjë gjë e re për sa i përket fushatës qeverisë të shtetit grek në për sa i përket denigrimit të figurës shqiptarëve shqiptar që jetojnë në Britani, që jetojnë në Greqi, më fal, por besoj thjesht kjo është një përkonsum të mbrojtshëm politik dhe nuk ka asnjë vlerë. Faleminderit shumë avokat, si gjithmonë shumë kënaqësi për të na sqaruar çdo gjë çfarë lidhet me emigracionin e shqiptarëve në Angli, por jo vetëm, edhe ligjet atje dhe çfarë ndodhin ndër të rejat për sa i përket edhe UK-t, edhe Britanisë. Mirë, unë dua që të rikthehem në këtë pjesë të fundit për të patur një bisedë me një personazh siç është Eraldo Ziu, Eraldo i cili është një shef kuzhine nga Lushnja, por që bën namin në TikTok pas pak. E mbyllim programin për ditën e sotme në fakt me një personazh shumë interesant. Ai është shqiptar, është nga Lushnja, një shef kuzhine i cili tashmë punon në një ndër restorantet më të njohura në Greqi, por përdor rrjetin e tij social për t'i bërë popullin që dashurohet me këdo me gatimet e tij dhe sigurisht ndoshta edhe për të ndarë jo vetëm receta, po edhe momente interesante. Do kemi mundësinë të flasim me Eraldo Ziun. E kemi në lidhje së bashku. Pra këto janë recetat që Eraldo ndan në rrjetin e tij social në TikTok, aty ku edhe ka marr popularitet. Kjo është një pjatë me fasule, pjata e njohur e së hënës në familjet shqiptare, sidomos gjatë periudhës së dimrit, për të thënë, sepse e diela është ajo që mbledh gjithë familjen, edhe sjell gatimet ndoshta pak më të shtrenjta në tryezën familjare. Sidomos kur vjen puna për shembull tek tavat dhe hëna është dita e fasules. Kështu të paktën nga që si rregull gjithmonë edhe në familjen time, po besoj në familjen e shumë prej nesh. Ndërkohë nga ana tjetër, Eraldo ndan recetat e tij, por jo vetëm, nuk janë vetëm ato tradicionale. Eraldo, mirë se vjen në programin People. Kënaqësi. Mirëmbrëma.
Mirë mbrëma. Po ndaja disa nga videot e tua, sa kohë ke ti që e larguar nga Shqipëria? Jam larguar që 4 vjeç në Shqipëri, do me thamë 97-ën. Në 97-ën, 4 vjeç që u largove nga Shqipëria, dhe shkove familjarisht atje, besoj, apo jo? Familjarisht, po, familjarisht. Në cilin vënd të Greqis u pozicionuat? Në Samos, ishë një ishull afër me kufin me Turqinë. A, në një ishull, dhe si lindi kjo dashuria jote për gatimin? E, gatimi filloi, besoj që na fëmi vogël, kur do me thënë prindrit iknin në përpunë dhe ishim në shtëpi, mamaja linte ushqimin në zjarë ose në i herë pa përfunduar dhe më thoshtë mua shikoje, kur t'jete gati, hiqen a furi, prini, hani, kutoni si kithimin granët në fillim. Aha. Edhe pasaj vazhdoj kur marova shkollën që u futa në një kurs gatimi, kuzhin, po? Kurs gatimi, edhe këtë moshën kur isha 16 vjeç, prindrit hapën një restoran në Greqi, që pajtën prej 10 vjetëve, kështu që isha gjatë gjithë kohës na për gatim. Edhe ti ndërkohë punon tek restoranti i familjes tënde, pra në restorantin familjar? Jo, për momentin jo, restoranti familjar unë mbyll para Covid. Ah, qartë. Unë për momentin ndodhem në Zvicër, në një resort. A, punon në një resort në Zvicër, pra shqiptarë që u zhvendos në Greqi, punoj atje për shumë vite dhe tashmë je në Zvicër. Tani për pare kësaj, kur ke qenë i vogël që po thoje her pasere, më thoshte mamaja, fike sobën, mbaje kaq, çoje në këtë temperaturë, je djegur ndo një herë kur ke nxjerr gjërat nga fura? Ose duke gatuar? Jam djegur, jam prerë, ke gjitha. Në durët, në kamët, ku do. E kuptoj, po nga kamët, se e kuptoj nga duar. Da, be hari kur bite në herë langër ose misna për kamët apo ashtu, ku do të digjesha. E kuptoj. E ke patur pasion apo ka qenë më shumë një lloj detyrimi për shkak të kushteve familjare? Edhe besoj erdhi pak na pak, kupton, nuk mundesh ta dish që i vogël po e ke pasion besoj apo jo. Aha. Çfarë të pëlqente? Çfarë të pëlqente të gatuaje ti kur ishe i vogël? Që ose gatimet që të kanë pëlqyer ty ndoshta nga nëna jote kur ishe i vogël që sot edhe mund t'i gatuash për qefin tënd? Tava që banim në për shtëpi. Cila tava? Tav mishi, tav kingi, tav dheu gatunte, tav kosi që gatunte mamaja dhe në shtëpi. Tav kosi, ja prak që shi thoni ju në Shqip. Ja prak, po. Si thoni? Po, edhe dolma. Dolma, dolma, po. Po, bra. Edhe pasticho që gatunin koqa herë. Edhe pasticho, e? Pasticho, Po, në tip greke me mishë edhe me besamel në lartë. Aha, interesante. I qëndroj familja recetave tradicionale shqiptare apo u përshtate edhe me kulturën greke me kalimin e kohës? Sa do mamaja punonte në për restorante, shumica dhe kuzhinës që ka punuar kishin kuzhinë greke. Të më thanë, kur vajtëm në emigrantë në Shqipëri, asë njeri se dinte kuzhinë shqiptare se njifte. U përshtatëm me kuzhinën e grekut. Atërë, si u bërë ti famshëm TikTok? Qëfar fillove ti të publikoje? Të më thanë, si more ti vëmëndje në TikTok? Unë në TikTok fillova një kanal si ti baja video humoristike. Po? Edhe thash njëherë se zbaje dhe një video me kuzhinën. Po pratë në tip të humorit. Po. Mendimi ishte që si që asë njeri shqiptar në TikTok që bante video greqisht, po që ishte shqiptar që rindo në greqi, edhe filova video në parë duke parë humor në lafet që thonin, ose mendimet që kishin greket për shqiptart, i mor ato i bara humor bashkë me gatimin. Për shumbull, qfar, na përmën disa gjëra që ti e thua ndoshta në video dhe tua? Theksin që kanë shqiptarët, dhe me thanë që kur të flasin greqisht. Gjerat që thonin për shqiptarët, jo vjedin, jo bajnë, jo që janë njërës të mirë. Pak lafe në ato i mora dhe i futa në video. Për shumë, si e flasin shqiptarët, cili është, si dalohet një shqiptarë që fletë greqisht? Më thuaj pak ato theksin, një fjalë që shqiptarët nuk e thënë do të në greqisht ashtu si që duhet. Po të njohësh një shqiptare të i thosh në video, të thot
direkt me theks shqiptar, e la re file ku ise, kupton, dhe o njosh direkt na, dhe o njosh direkt na theksi. Kështu që unë mora pak na mendimet ose qa kishin grek për shqiptarët edhe i bara në video bashkë me gatimin. Kështu që video ishe humoristik, edhe gatimi pak a shupë në fund dhe rezultati ishte shumë i mirë. Po cila është video më e klikuar nga videot që ti ke publikuar në TikTok? Në TikTok ishte një video me fasule, që bëhaj afërsisht 800 ose 900 mijë klikime, po bëhaj gabim. Kemi edhe në Instagram video që kam vajtur mbi 1 milion klikime, kam dy video me një qunë që ishte grek, edhe i ban TikTok, që kemi barë dy video pra humoristike me grek edhe shqiptar, njëra ka barë 2.7 milion klikime dhe tjetra 2.1 milion klikime. Pa shiko, aha. Edhe ca video tjera që kam vajtë 700.000 klikime. Po, në të gjitha këto ti fut element nga Shqipëria, janë gatime tradicionale shqiptare, apo janë gatime të ndryshme? Janë gatime edhe ndryshme dhe greke dhe shqiptare, kam barë goxha... Tani unë kam një pyetje. Po, ndjes, po, përfundoj e fjalin se të nërpreva. Janë edhe shumë grek që kërkojnë në receta shqiptare, që të mësojnë që kemi në Sidradita. Jeti më i famshëm tani që Shqipëria është bërë më e famshme? Ka ndikuar te këtë? Se di, se kam menduar, edhe mase, se unë flas shqip edhe grekisht në video që baj, i baj dy gjuat mix. Mase ishë edhe ajo që grekët nuk e din Shqipëri, nuk e din kjushish. Nuk e njohet, e vërtet është. Tani unë kam një pyetje. Po, përse ti zgjedh që të gatuash pa bluz, vetëm e përparsa? Pa bluz, ajo dodi, unë a kisha barë sa video për YouTube ma përpara në anglisht. Edhe kur i thoja shokët ose shokët që kam një video, një kanal atje që baj gatime, edhe kishte rastisur 1, 2, 3, 4 herë ca shoqe që më thonin pse zgatun pa bluz. Edhe merri në mendim se kur ma thon 4-5 njerëz di çka do ketë mbrapa saj, kupton? Pse ti kishe krijuar trup thua? Bëje palestër? Jo, s'ishte për palestër, as ishte, nuk e kisha fare në mendim që lidhja të gatuja pa bluzën, vetëm me përparsen. Po na që më than 3-4 veta pse se bën kështu, tash duke ma than 3-4 veta që e mendojnë, mase do heci. Edhe thash vesh një përparse, më shbanë fare lakuri. Po. Shku që bura vetëm përparse. Dhe eci në të vërtet? Që prea se kohë? Eci, video e parë bari mbi 300.000 klikime. Pra, videot pa bluz shkojnë më shumë klikime se sa videot me bluz. Se di të më përtejnë, edhe në basë ndikon bluza. Në basë ndikon bluza? Pse me ndonë ti që njerëzit e shojnë më shumë videon që ti e pa bluz? Akoma nuk e kam kuptuar asë unë qatë gjenë të video që janë pa bluz, nuk e di. Këtem duket mundet ta përgjigjen ta japi ata që shikojnë videot. Ata mirë, flas me që ti je një përdorues tashmë i famshëm i rrjeteve sociale, prandaj të pyes dhe unë. Ti besoje ke bërë një ka për shumë komente që të provokojnë ose komente flirtuese? Ka edhe që provokojnë edhe flirtuese në të gjitha. Shumë, kur futesh në rrjetet sociale dhe ban aq shumë klikime, besoj do kesh komenta edhe pozitive, edhe negative, edhe flirtuese. Më thuaj një koment flirtues për shkakun që ta bëjnë ty në TikTok. Në shumica vinë mesazhe, e hiqe përparsen, kur do të shikojmë pa përparse, ku ndodhesh të vim dhe të shikojmë të gatuash pa përparse, këto lloj komente. Domethënë, duan të ta heqin dhe ato duan të ta heqin dhe ato përparsen. e shikojnë që i ke lënë njerëzit pak a shumë si ajo historia e vjetër, domethënë që i ke lënë njerëzit kurioz. Shumë mirë. Dëgjoj, cili ti po më thoje që një ndër recetat që të kishte ecur më shumë ishte edhe fasulja. Ke gatuar ndonjëherë fasulen për turistët huaj? Po, kam gatuar. Kam gatuar edhe të lokali që kini. Edhe të lokali. Si ka qenë impresione? Po. Shumë i mirë. Të di shumica e anglezve turist i hajnë fasulet për mëngjes. Për mëngjes, po. Po, nuk e ka një lojë si ne ata fasule. Ne, ata e kam fasule në fasule konserve, ne ndërko kemi fasule...
të gatuar në presion. Po, po i kam pëlqyer shumë komente pozitive. Pra, ti mendojnë që pjatën tonë të fasules më së shumti e kam pëlqyer turistët anglezë? Po, edhe besoj, shiko, kur pjata ishe mirë, s'ka rëndësi na ku ishë qetri, po i pëlqeu do leri komente pozitive. Po, të me du të aprovoj edhe tjetë shia ka shumë rëndësi, tjetë shia mirë kur hanë një ushqim. Po, tavën e kosit e ke gatuar në njëherë për turistët? Për turista, jo, veç për ne, apo ose për shok, për grek, e kam ngranë edhe kam provuar. Urdhro, ndjes, se pati vetëm një shkëputje? Thoja për turista jo, veç për shok, që kam e që e kam provuar, edhe i ka pëlqyer shumë. E qartë, mirë. Mrekulli, do me thënë, ka gjëra tradicionale që ti her pasere i sjell edhe janë njerëzit kurios, do me thënë, për t'i parë edhe në rrjetet e tua sociale. Eldo, unë t'falenderoj shumë që ishe në program ditën e sotme në People, shumë sukses e në punën tënde, sa ko do të qëndrosh në Zvicër? Do jem për besoj deri në fund të vitit, do jem këtu. Deri në fund të vitit do jesh aty dhe më pas do kthesh përsëri në Greqi. E ke menduar ndonjëherë të vish në Shqipëri, të kthesh në Shqipëri? Po, më ka kaluar në mendja, tash i shikojmë, po planet dolën ashtu që kanë planifikuar edhe mase një ditë kthehemi mbrapa. Edhe mund të kthehesh një ditë në Shqipëri, çfarë do të bësh? Do të hapësh restorantin tënd? Ose restorant, besoj se restorant. Po, me gatime në gjithë bota, në Shqipëria, të shikojmë. Po, ende nuk e ke ndarë mëndjen. Me gjitha të, pse jo, mundet të vish një ditë në Shqipëria dhe të kthesh. Po, pra. Mirë, faleminderit shumë Eraldo që ishe në program sot. Edhe bashkë me intervistën me Eraldon, si tiktoker tashmë i njohur shqiptar i cili jeton në Greqi, por po punoka në Zvicër, me sa morën vesh dhe nga informacionet e fundit, unë e mbyll programin për ditën e sotme. Faleminderit që ishit me mua në People, me mua Flor Gjinin. Pas pak do të vi Mirela Milori me edicionin qendror dhe sigurisht me bisedat e saj. Vazhdoni qendrorin në Euronews.